5 të reportëve, mirë se vini në Frontline, si çdo të njëjtën në orën 21:00, jemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me mua Marcela Karapanço dhe çdo të martë në orën 18:30 minuta me Frontline Interview. Prej një korrikut, sikur se ndoqëm edhe përmes intros, në llogaritë bankare të punonjësve të administratës publike pritet të ketë disa para më shumë. Kjo pasi vet kryeministri Edi Rama ka njoftuar që prej disa muajsh që paga mesatare do të arrijë në nivelin e 900 eurove. Por sa ka dalë qeveria në fakt që të bëjë që edhe biznesi privat të mund të ndjekë të njëjtat hapa, sa dhe si ndikon kjo rritje ekonomike në xhepat e shqiptarëve, atyre të cilët punojnë në administratën publike, si do të përkthehet ajo në shpenzimet, çfarë përfiton në vetë qeveria dhe a është kjo një lëvizje politike që paraprin pikërisht vitin elektoral të 2025-s dhe sa mund përfitojë qeveria Rama, si po zhvillohet ekonomia ndërkohë, po me pensionet çfarë do ndodha, do ketë rritje të pensioneve të cilët në shumicën e rasteve janë drejt minimumit jetik. Gjithë këto i diskutojmë sot në studio, kam kënaqësi të kem zonjën Pranvera Resulaj, faleminderit deputete Partisë Socialiste, kënaqësi të në Frontline. Kënaqësia ime, faleminderit. Jani Marka nga Lëvizja Bashk, faleminderit, mirë se i bashkohesh Frontline për sonte. Mbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Zef Preçi, faleminderit, mirë se vjen në Frontline, ekspert i njohur ekonomist, ish ministër, është kënaqësi t'ju kem në Frontline. Faleminderit për ftesën. Dorian Teliti, ekspert, koordinator për çështjet ekonomike në Partinë Demokratike, tashmë zyrtar edhe dvulosur me logo dhe me figurë. Mirëmbrëma, mirë se vjen. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Kënaqësi. Gjithashtu, në lidhje Skype do të na bashkohet në bisedën e sotme edhe zoti Krishnik Spahiu, jurist nga Gjermania në lidhje të drejtë për drejtë, nuk e di nëse e kam regjian në këto momente. Mirëmbrëma Krishnik, kënaqësi të kem sërish në Frontline. Gjithashtu, mirëmbrëma. Do diskutojmë edhe së bashku për të marrë opinione lidhur me këtë çështje. Dua ta nis më një herë me zonjën Resulaj. Lajmi mirë për rritja e pagave më një korrik administrata publike, pak të ngati 180.000, edhe pse kemi gjithmonë këtë debatin se sa është realisht administrata publike e fryrë e fryrë, do të kenë një rritje të pagave. Si e shihni ju këtë vendimarrje të qeverisë Rama? Pa diskutim që është një lajmi mirë, nuk e shoh administratën të fryrë, por është vazhdimi i asaj që ka nisur me reformën e pagave prej vitit 2023, dhe në total, kur të marri dhe atë finalizimin e vetë në vitin në 2025, pra që do tjetë edhe vlera dhe kosto totale e kësaj reforme të pagave, do të kemi atë vlerën për 39.1 miliard lekt, cila do tjetë kosto e totale e rritjes e pagave, dhe në të njëtën kohë përfitojnë në total 130.000 punojës. Nuk është as pak e fryrë administrata publike, por ajo diferenca që ndronë në faktin kër i referohemi administratës qëndrore, apo së bashku me administratën lokale. Është pa diskutim një lajmë shumë i mirë, edhe i paraprin pasaj edhe ndjeshmërisë më të madhe që kemi përsa i përket rritjes pensioneve, apo rritjes vlerës pensioneve. E qartë, tek pensionet do ndalemi dhe për të kushtuar një vëmendje shumë të madhe edhe në pjesën e dytë. Zotit Eliti, për ju, lajmë i mirë? Lajmë i mirë, por lajmë i vënuar. Administrata publike do të përfitoj disa para më shumë. Por, nga në tjetër, do t'i shkurtohet edhe koha, do jetë më fleksibel me oraret e punës, një reform duket për administratën publike në horizont. Çdo rritje pagash për administratën publike, e cila dash zotit shoqërohet edhe me rritje pagash në sektorin privat, është gjithmonë lajmë i mirë. Ajo që do të diskutohet sot është lajmë i marrë në kohën e duhur, apo është lajmë i vënuar. Fatkesish është i marrë në kohën e gabuar, pasi është shumë vonë për të marrë, pasi ne kemi, po prej vitesh tashmë, kemi një hemoragji e cila ka prekur dhe administratën publike, kemi ministra tashmë të administratës shtetërore, administratë të qeverisë shqiptare, që deklarojnë nuk punësojmë dot, nuk kemi njerëz për të punësuar, sepse kanë ikur praktikisht shqiptare dhe ata që janë nuk duan të punësohen në administratën publike. Kështu që ju asiguroj gjithmonë rritja e pagave është lajmë mirë. Do ndryshoj kjo historia, se deri diku do të ndryshojë. Po diskutojmë, do hyjmë do do hyjmë atje. Po, do diskutojmë sa rritja, sepse do të marrim të gjitha me radhë. Sado e ulët jetë ajo, sepse nuk është rritje e madhe me thënë drejtë, por sado ulët jetë ajo, gjithmonë është lajmë mirë. Opozita shqiptare Partia Demokratike në 11 vite të saj të opozit. Në 11 herë që ka prezantuar qeverisja e maj ka prezantuar buxhetet. Gjithmonë në fund viti për buxhetet vitetar, gjithmonë ka prezantuar amendamente për rritjen e pagave, të cilat gjithmonë janë hedhur poshtë me kartonin e mazhorancës. Kjo rritje pagash është hedhur poshtë edhe në vitin 2, edhe në vitin 2014, dhe 15, dhe 16, dhe 18, dhe 19, edhe në 2010, edhe në 2011, edhe në 2010, kur keni qenë ju, amendamentet e Partisë Socialiste janë rrëzuar. Jo, nuk është e vërtetë. Për buxhetin, jo. Mjafto të kujtoj amendamentet e ministrit të financave. Mjafto të kujtoj që ka pak memorie politike, gjithsesi. Pikërisht, mjafto të kujtoj amendamentet e vitit 2012, në dhjetor vitit 2012, ish ministrit të financave Arben Malaj, të cilët janë pranuar atëherë nga qeverisja demokratike, dhe kjo është fakt, sepse
është mbi vitin regjistruar në Kuvendin e Shqipërisë, amendamentat atëherë të zotit Male janë pranuar. Kështu që nuk është njëti rast. Neve kemi dorëzuar me 10-ra me 100-ra amendamente, por gjithë janë hedhur poshtë, por sidomos edhe këto të pagave, gjithë janë hedhur poshtë. E përsëris, është lajm i mirë, por është lajm i vonuar, pasi efektet që do t'japi kjo rritje pagave sot, nuk është janë efektet e pritshme, nëse ato do të merreshin gradualisht vit pas viti, të cilat neve gjithmonë kemi qenë prezent dhe kemi parë që administrata publike prej vitesh. Po më mirë vonë si sa kurse sot popull apo jo? Jo, nuk është kështu. Më mirë hiç fare. Neve nuk duhet të qeverisemi apo nuk zgjedhim vendimarrës, të cilët do të marrin vendimet e duhura në kohën e duhur. Një vendim i marr i duhur, por në kohë të gabuar, që nuk jep rezultate të pritshme, është praktikisht një vendim i cili deri diku mund të konsiderohet i gabuar, jo për masën e saj, por për kohën që ajo merret. Çdo vendim duhet të merret në masë dhe në kohën që ai duhet të merret. Këto janë vendimet inteligjente, vendimet e duhura që i bëjnë mirë, që i bëjnë mirë ekonomisë dhe gjithë aktorëve të tregut. Ku në të rast janë edhe të punësuarit. Edhe një saksim për administratën shtetërore. Administrata shtetërore zyrtarisht sipas statit në vitin 2013, në 31 dhjetor vitit 2013, pra çik shard dhe çipërdhë se nisën qeverisje. Ishte 162.000. Po. Sot është 184.000 pa përfshirë dhjetra e dhjetra mira kontrata të përkohshme që bën këto 2 orë shtatorëshe, 4 orëshe, 5 orëshe, 6 orëshe, që nuk raportohen pra me kod plot. Pra kemi një fryrje të administratës gjatë tyre vite, ndërkohë që numri i popullatës është ulur, rritet administrata, ndërkohë që nga anën tjetër në këto 11 vite ka pasur dhe avancim të ndjeshëm, po, edhe të digitalizimit. Ç'është normale, jetojmë në erën e globalizimit. Pra digitalizimi rritet. Popullata ulet, por numri i administratës publike rritet. Një kundërshtencë dhe një absurditet i cili mund të konsiderohet një karagjëzllëk, më falni për shprehjen, financiar që ndodhet në buxhetin e shtetit. Edhe në fakt sa po thatë që nuk ka punonjës në administratën publike, është e vonuar sepse nuk ka më njerëz kur të rritet paga. Mendoj që primare ka qenë që jemi thirrur. Ishte deklarata e ministrit tuaj të ekonomisë. Ne kemi ai deklaroi, citova ministrin tuaj të ekonomisë, Bledi Gonçi që tha, nuk po gjen staf. 2013 nuk po gjen staf. Citova ministrin tuaj. Kjo është një çështje tjetër, por që nuk ka njerëz në administratë dhe nga ana tjetër është e fryrë administrata, kjo sikur nuk merr sens, pra meqense jemi sens dhe kundërsens. Jemi ne. Dhe u do të citova drejt konstatimit. Duhet të biem dakord, është çështja që ne e kemi në lëkurë të qenit njerëz politik. Por do të bëjmë dakord që për çështje sensitive, kaq të larta siç janë pagat, mendoj që duhet të qëndrojmë më pak në nivel politik edhe më shumë. Po ta që është lajm i mirë, domethënë ne keni në krah opozitën për çdo lloj. Unë besoj se është shumë i qartë. Tash lajm i mirë për i vonuar e para. E dyta, kur flasim për strukturë administrore. Aty kur është ashtuar persona dhe personeli, nuk ka ndodhur kryesisht në nivelet e ministrive, por ka ndodhur në drejtoritë varësive dhe sidomos ka ndodhur në pushtetin vendor. Keni ndërmarrë një reformë në 2015, e cila kishte 16.000 punonjës administrata vendore. Kemi ndërmarrë një reformë të cilën e abandonua administrata vendore, sot është praktikisht dyfishuar sipas vetë raportit. Të bankës botërore 31.000. Ne fushën e bardhë, zotë Eliti, mos kërkoni mbrapa sepse duhet të ishte atje. Një reformë të cilën e keni abandonuar dhe nuk keni pranuar tulen e interesit. Reformë të cilën ju premtuar se do të ulni kostot. Keni humbur të drejtën. Keni humbur të drejtën morale, por pa diskutim që janë humbur. Ku tha do kurse 80 milionë euro. Pa diskutim që janë fushë dot edhe më shumë se sa. Dyfishuat kostot buxhetore, që janë kostot që paguajnë taksa paguesit shqiptar, me anë të taksave tyre, që paguajnë për një administratë e cila nuk shërben realisht. Pra përsëris, kemi uljet popullatës, pra më pak kërkues për shërbime. Kemi rritjet në numrit të administratës, kemi dhe rritjet të digitalizimit. Pra ndaj të dhe kryeministri dhe thotë, nuk ka nevojë administratë punojë të torë. Dhe të punojë 2 ora, 3 apo 3 ora. Nuk është normal. 100.000 punonjës shërbejnë në nivelin e shërbimit direkt qytetarë, që do të thotë mjek, mësues, polici, mbrojtje, kush nga këta ju duket i tepërt? Praktikisht, pra kjo është ajo administrata që ju e quanit fryrë, dhe kjo janë punojësit publik të cilët shërbejnë. Tani nëse ka mangësi administrata publike, mund t'i diskutojmë gjithë ditën. Por që ta nisim bisedën duke thënë që kjo është një administratë e fryrë edhe zonja Resule. Më thoni, sa mësues më tepër ka krahasuar me 11 vite më parë? Zero, më pak. Sa policë më tepër, sa ushtarak më tepër ka? Sa, jo, një sekund, ti marrë me shifra, sa mjek më tepër ka krahasuar me 11 vite më parë? Ka më pak mjekës. Nuk i kemi këto për shifra, se nuk kemi përgatitur për shumë. E dini që ka më shumë se sa 11 vite më parë? E dini që ka më shumë? Kjo kategori nuk e zvëndso, digitalizimi nuk e zvëndso. E qarë, do t'i preqi, lajmi mirë rritja e pagave me një korrik? Së pari do doja të theksoja që reforma nuk është
të heqesh apo të vesh njerëz, të heqesh partizan të një palë dhe vendos partizan të palës tjetër. Është shumë më komplekse se kaq. Së dyti, çdo lekë që shkon në shtim të të ardhmëve të familjeve shqiptare, pamërsisht nëse punojnë në sektorin publik apo në sektorin privat, është për të përshëndetur. Stimulon konsumin, prodhimin vendas, mirëqenien e tjerë dhe është një nga ato funksionet e sistemit. Në të njëjtën kohë duhet pranuar që rritja e pagave nuk është thjesht vullnet politik, sepse po çe kështu nuk e bën 900 euro, po bën 9000 euro, por ka të bëjë me produktivitetin. Administrata nuk prodhon, është shërbim. Dhe çfarë do të rritje pagë është rishpërndarje. Pra ka nevojë për ta parë në kompleks fenomenin, duke mos i larguar të parës që është lajmi i mirë dhe duhet vazhdojë si një proces automatik sa takon indeksimit, edhe njëkohësisht i kushtëzuar me rritjen e GDP-s. Këto janë dy vijat kufizuese që në analizat e në tërë analizat e Banka Botërore apo institucionet e tjera i përdorin për të kuptuar dinamikën dhe të mos jetë thjesht një dhuratë prag zgjedhjesh apo e lidhur me rrethana momentale. E qartë. Marka, është taktikë elektorale e para përgatitur që vjet për si vjet që njerëzit dhe dy qytetarët të shkojnë drejt të zgjedhjeve të ardhshme me një pagë më të mirë, me premtimin për 900 euro, se nuk është një pagë jo pak konsiderueshme, gjithsesi. Në fakt, për bë premtimin 900 euro vlenin më shumë në lekë se sa që vlenë sot. Po, dhe këtu duket se përfiton qeveria nga premtimi, si kur ka më shumë fat duket drama me këto premtime. Pasi më njëherë pasi mbaruan zgjedhjet, dyfishuan pagën e tyre. Zonja që kam në krah merë 20 apo 30 herë më shumë se një pensionist, nuk e di si mund të justifikoj shteti moralisht këtë gjë. Në kohë që në asnjë vend përparuar të botës... Me kartonat të ngritur, në asnjë vend të botës, në asnjë vend të botës perëndimore nuk ekziston një raport i tillë i llatarshëm. E dyta, natyrisht që këtu është dhe komponenti elektoral i rritjes së pagave, pra do i bërë shumë më tepër. Mua besoj që në terma real është, si thua, korrigjimi i inflacionit ndër vite. Kështu që duhet parë efekti i do i sjellë. Pra njerëzit, a do i rritet realisht fuqia vlerëse. Përsa i përket temës që u cek këtu për administratën është apo nuk është e fryrë, natyrisht unë besoj që gjithë mësuesit për shembull, që punojnë në Republikën e Shqipërisë, punojnë 5 ditë në javë, e bëjnë punën e tyre me pasion. Por, nga informacionet që kemi, nga bisedat me njerëzit, ne jemi për ditë në rrugë, sa po mbaruam një fushat pikërish për pensione dhe pagat, ka shumë njerëz të administratës që thonë, punoj unë, dy nuk vinë. A, ky fenomen sa i përhapur është, sa është e mbushur një pjesë të caktuar administratës me patronazhist, kjo dhe ishte një diçka që duhet të hetuar, dhe natyrisht që administrata publike duhet të rrisë produktivitetin e saj dhe bie shumë dakord edhe me zotin Preçi në këtë drejtim. Po, mos shojim djajt, zoti Rama kështu tha, mos shojim djajt të administrata publike. Tjetër, pastaj, si prioritet, ju tha që do flasim më gjatë për pensionet edhe në njoftimin para prak, po a është më prioritare rritja e pagave në sektorin publik, apo rritja e pensioneve, se sot shtresa, si të vash, më vulnerabël, më e varfruar, janë pensionistët. Do flasim më gjatë në pjesën e dytë, kështu që edhe nga pikpamja e prioriteteve, unë nuk e shikoj, si të vash, goditje të qelluar të qeverisë. Po, duke qenë se datën mikurike kemi më të afërt, kemi dakord në rregull, po them që kemi një rritje, kemi një rritje, kemi një rritje të pabarazisë, sepse në këto vite janë arritur disa herë pagat, ndërkohë që pensionet kanë mbetur në nivele as tek indeksimi 2-3% ka mbetur. Kreshlikun do doja mendimin e regjisë tani për të marrë një koment lidhur me këtë vendimarrje të qeverisë Rama 3 për të rritur pagat në datën 1 korrik dhe për t'i çuar ato drejt nivelit 900 euro. Kreshnik, lajmi mirë? Apo i vonuar? Apo duhet ishte më shumë? Mendoj që kjo është pyetje e cila nuk mund të përgjigjesh me thjesht po apo jo, sepse ne jemi këtu për një analizë më të thellë, e cila duhet të ndriçojë dhe të qartësojë publikun për mënyrën se si qeveria vepron dhe zbaton kontratën politike dhe që ka me elektoratin e saj. Tani duhet kemi parasysh një gjë që socialistët po i hynë në vitin e 12 në pushtet. Shqiptarët për më shumë se 3 dekada kanë parë dy lloj qeverisjes, qeverisjen e demokratëve dhe qeverisjen e socialistëve. Fatkeqësisht, më duhet që të konstatoj
që socialistët shqiptar janë të vetmit në Europë të cilët nuk kanë ndërtuar dot një sistem social. Pra, nëse ne do analizojmë se kush është ndryshimi i majtëve dhe djathtëve në të gjitha pushtetet apo qeverisjet në Europë, ka një dallim thelbësor të mënyrës së si ata qeverisin. Pra, unë kam shpresuar ose kam menduar që kur e majta erdhi në 2013 në pushtet, për shkak të eksperiencës shumë gjatë që ka edhe si një trashëgimtare e Partisë Punës, e cila në atë periudhë çdo gjë e ngrinte mbi sistemin social, do mundej të ngrinte bazat e një të majtë në Shqipëri. Pra, Shqipëria është shumë larg sistemeve sociale që ka Gjermania, e majta gjermane, e cila ka Suedia, e cila ka Danimarka, që ka Norvegjia. Pra, shumë shtete të cilat shquhen për mënyrën se si ato suportojnë mënyrën dhe skemën e rritjes pagave apo pensionet. Le të themi, e majta gjermane, kur erdhin pushtet, ose ajo që quhet semafori, ku janë tre parti në koalicion, që përpara se të vinin në pushtet, prioritetin bazë që kishin, në thelbin e vetë kishin rritjen e pagës minimale. Pra, rritja e pagës minimale, e cila konteston... Edhe zoti Rama, zoti Spahive, ka pasur këtë në 2013-ën, pastaj e nisi me disa projekte tjera, me reformat, pastaj kalojnë stagnacion se ndodhi tërmeti, ndodhi pandemia, ndodhi lufta dhe doli që vetëm në vitin e 11 mund t'i bënd të këto logari me rritje pagash. Që mos e ndërpresë me ndimin, lura. Qështja është që një premtim elektoral për të marë besimin për pushtet, kërkon një kontrat shumë serioze nga të dy palet, që do të të edhe populli që të voton, nëse ti nuk banë premtimin, duhet të regoj respekt për vetën, që në qofë sa jo parti e cila nuk e mbanë premtimin, ta ndëshkoj, ta prishi kontratën me atë forës politike. Ne ende nuk e kemi kulturën demokratike, ende nuk kemi aq civil, sa të respektojmë vetën tonë për kontratën që kemi ma ta të cilët ju besojmë bo, dhe që mos në tërpresë në ndimin tjerë. Pushteti i ri në Gjermani kishte bërë një analizë të thellë për mënyrën se si duhet siguruar minimumi jetik në vendin e tyre. Dhe kjo përfshinte sektorin privat dhe sektorin publik. Dhe nuk fillon reforma me pagën mesatare, fillon me pagën minimale, sidomos në vendet si Shqipëria, në cilën është në diskutime eksistenca për të vjetuar, pra minimumi jetik është i pamjaftueshëm në Shqipëri për shkak të nivelit minimum të pagave dhe pensioneve. Dhe po të marrësh në referencë, të gjithë referencat dhe vendeve europiane kur qeverisin të majtat, çdo shqiptar duhet kuptoj që Partia Socialiste vetëm socialiste nuk është. Sepse asë një dalim nuk mund të ketë me partinë demokratike, në politikat se si ka ajo ndërtuar pushtesat e parë. Dhe këtu janë duke folur ende vetëm për pagat dhe pensionet, që është një nga 100 elementet e një sistemi social. E qertë. E cila lidhet pastaj me asistencën sociale, me apartamentet, pa tjetër, ato janë gjithë trajtime që duhet të kenë gjithë qytetarët, pa diskutim. Ato janë gjithë trajtime tjera të cilën do rinim një apë ne për të diskutuar. Zotë Spahiu, ka zotë Preçi një replik me juve. Pa tjetër, pa tjetër. Nështë ajo replik, po për të sqaruar. Spari se atakon rritës pagave të deputetve. Shqipëria është diku të 32% e GDP-s për frym bashkimit e Europian. Sot një deputet në Parlamentin Europian ka një pag bruto 10.000 euro dhe neto 8.100 euro. Qka do thot që në pikpamje të raporteve, aty jemi në të njëtët parametra me fëqin që ka ekonomia jo në kontarë. Po, dhe shokin më vonë që pensionit pakte në një nga vëndet është 4.000 euro në Zvicra, por nuk e di, nuk është 80.000 lekë të vjetra. Por, e veçanta dhe që është për të kontestuar, është që parlamentet zakonisht vendimit tila i marrin në një mandatur dhe hynë fëqin mandaturën tjetër. Pra, në kuptimin e prefitimi drejt për drejt që nuk kujtë të një në kuptim.
pagat e një tjerëve dhe presionet, a janë... Ta qoj drejnë fund arsyetimin, pra le ta demistifikojmë këtë. E dyta, pagat, këtë kam me Kreshnikun, pagat janë subjekt i Komitetit Trepalesh, punë dhënës, punë marës, qeveri. Një vend që s'ka sindikata, është vështirë të ndodhë, për fillon të sindikatat, fillon të rritja produktivitetit punës, dhe atje është që nga paga orare. Tjetër, paga minimale dhe pensioni minimal janë subjekt i vendimarrjes shtetërore. Do thotë që qeveria ka bërë një rritje, dhe unë nuk është se marrë në mbrojtje, jam kritik në shumë politikat qeverisë, për duhet pranuar që është rritur paga minimale, është diku dyfisht sa që ka qenë para 10 vitesh. Problemi është ne kemi... Ne kemi nivel shumë të lartë informalitetit, dhe nuk kemi të suksesëm në formalizimin e ekonomisë, dhe në njëtën kohë nuk funksionon nuk i Komitetit Trepalesh. Pra, punëdhënësit janë ata që shtojnë fitimet. Mjafton, kujtojmë të tregu se kam përdorë dhe herë tjetër, në vendet e bashkimit Europian, fondi i përgjithshëm i pagave, në sektorin publik dhe në sektorin privat të marë së bashku, ku net GDP-së është 56%. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e njëjti tregus është 49%. Në Shqipëri është diku pak më shumë se 19%. Do të thotë që ne kemi nevojë të edukojmë dhe të ndëshkojmë komunitetin e biznesit, të edukojmë dhe të bëjmë më të përgjithshëm për punë të ndershme, decent work, punë marsit dhe sindikatat, edhe njëkohësisht kemi politika shtetërore që marrin konsiderat rritjen ekonomike që shënon vendi, edhe njëkohësisht korrigjimin automatik për efekt inflacioni. Këto janë elementet që qojnë në një harmonizim të pensionit minimal, pagës minimale dhe rritja pagëve vjen nga rritja produktivitetit punës. Shqipëria vetëm me Bosnën krahasohet sa e takon inovacioneve, e tjerë. Çka do thotë që jemi largë atyre mekanizmave që realisht rrisin produktivitetin. Pa rritjet produktivitetit është kostëm i biznesin, është kostë rrish përndarje në bugjetin e shtetit dhe nuk e bën ekonomin konkuruse rritja e pagave në njërë fiktive, arbitrara po administrative. E qartë. Zonja Resule, vetëm një koment kurtër, kjo çështja e pagave të deputetëve, me qënë se erdhi në kauzë, është populizëm i pastër, sepse praktikisht, dy arsye, e para, lutem, pa tjetër që nuk ishka së pyrjes, por që të thua që e ka një deputet pagën 20 herë më shumë se sa një pension, nuk është një mas krahasimore, është thjesht të prekësh ndjeshmërinë e një kategorie të popullatës për kredite politike dhe është populizëm i pastër dhe është manipulim i opinionit. Tani, çështja e pagës së deputetit, çështja unë dëgjova me respekt, çështja jo sepse të përpiqesh po patjetër ç'është fare manipulim. Jo, është fakt që paga juaj është 20 herë më tepër se pensioni nënës time. Të përpiqesh të bësh me tur një deputet përballë opinionit publik, kur në fund fundit ka një marrëdhënie me publikun dhe një raport. Por prandaj po i ftojmë publikun që t'ju ndëshkojë me votë erës tjetër në mënyrë masive. Publiku nuk mund të na ndëshkojë me votë për një gjë që duhet, është detyrë kombëtare, më thënë. Po e kemi parë se si ai jemi ndëshkuar me votë, por çështja është të ndëshkohemi me votë për gjëra të drejta. Atëherë çështja e pagës është vënë sepse nëse nuk do të ndryshonte hierarkia e pagave, nuk mund të kishim një sistem dhe një reform pagash edhe në administratën publike. Ne e dimë shumë mirë që me kushtetutë vendimi për ndryshimin e pagave fillon me një koeficient 1, që është presidenti i Por mund të ishit gjetur që jushit tishit qërshia mbitort në fund, për shumë, për veten tuaj. Po pra, qështja se kur do t'hy në pensionet, qështja se kur do t'hy në fuqi, por qështja që vendimi për marjen, për rritjen e pagave, duhe marë, për shkak të respektit e ligjit. Dhe ju ka narë dy projekt ligje për minimumin e tik, dy projekt ligje. Shkojmë atje, po t'marjnë e ratë, ka 15 muaj që ja keni sjell ne, dhe disa muaj më vonë partia, 15 muaj e mbanin qytetar ligjin e minimumit jetik, ju e kanë sjellë qytetar, të paktën thoni jo, nuk e bëjmë, zduam ta bëjmë dhe kaq, por jo ta fshiheni këtu tani. Ta përfundoj mendimin të lutem. Pra, është një respektim për të arritur tek rritja e pagave të gjithë, do duhet që të kishim një ndryshim të koeficientit sipas kushtetutës, duke filluar me hierarkinë e pagave, një koeficient më i lartë i presidentit të Republikës dhe kështu me radhë. Pra nuk mund të kishte një koeficient më të ulët deputetit dhe pastaj të rritej prapë, sepse shkon në hierarki është piramidë. Prandaj quhet hierarki e pagave. Ndërsa përsa i përket faktit që është e majtë apo nuk është e majtë Partia Socialiste, dhe në fakt ka drejtë sepse këtu dëgjojmë gjithmonë të djathët që flasin gjithnjë për politika sociale, dhe këtu ka një kështu ambulli në opinione, shtemi, por nuk mund të mos ngatrojmë pak me gjithë respektin dhe konsideratën, mos ngatrojmë pak çështjen që jemi një vend i varfër me një vend me një fakt që nuk jemi një vend social, sepse nga Danimarka te Shqipëria politikat sociale nuk kuadrojnë shumë. Sepse nëse themi që kemi një buxhet
7 miliard, nga cilët 33.3% janë për mbrojtjen sociale, do të thotë që jemi një vend social. Pra, praktikisht, mund të themi që nuk jemi, nuk po përdor fjallën i varë, nuk jemi një vënd i pasur, dhe kjo ndoshta nuk na bën në politikat forta sociale. Po, ishemi por pak më pak se sa 50% në kufit e varfërisi pas raportit. Një vënd social. E diskutojmë atë qështjën e raportit, e diskutojmë, ne mund të afiloj dhe unë diskutimin si... Po, se ishte raport i fundit këp, pas e duhet të letek pandet. Në që se i referoni Eurostatit. Po, Eurostatin. Që Shqipëria ishte në kufit e gati gjysmës së varfërisë. Po thuajse po. Po thuajse, pak më pak pra thash, 50%. Po, ishte në grupin e vendeve të rajonit, sepse ne do matemi me grupin e vendit të rajonit apo jo. Po, ne jemi të para fundit. Mali i Mirsë, Maqedonia e Mirsë. Një pyetje, vetëm Bosnia ishte më pak. Atëherë kemi qenë. Atëherë thjesht një fakt. Thjesht një fakt i vetëm, sepse është, më dhan hedhim ca shifra në tavolinë dhe prapë shkoi tek ajo që opinioni krijon një ide të gabuar. Ne kemi qenë sipas Eurostat në 2013 në të njëjtin pozicion. Por ndryshimi është sot pra, që nuk kemi 29%, jo jo, kemi më shumë, pra, nuk kemi bërgjë. Pra, kemi rritjen më të madhe pra, në rajon. Atëherë të lutem gjë, jo jo, unë pra, flas me fakte. Po ju flas me fakte. Ju krahasoni që keni qenë më mirë, keni qenë në 2013 më mirë dhe unë po them por në të njëjtin pozicion dhe jo njësoj. Thash jeni në të njëjtin pozicion, por kemi rritjen më të madhe pas malitzi në gjithë rajonin. Pra në krahasim me mesatarin e Bashkimit Evropian. Si për çfarë? Për rritjen ekonomike, rritjen për frymë. Po flasim me mesatarin. Eurostatin është pjesa dërmuese kryesore e rritjes së vjen nga ndërtimi. I nderuar, po i referohem. Ndërtimi cilin e dim që në Shqipëri, tre çrregun e vetë është para pista. Tani, nëse do të bëjmë aludime, bëjmë aludime gjithë ditën. Të dëgjova se kam një telefon që po e dëgjoj. Por unë i referohem Eurostatit. Jemi pas malitzi me rritjen më të lartë në vendet e rajonit gjithmonë të themi. Do ta nisë dhe kemi një përmirësim nga 2013-a dhe jo nuk jemi në të njëjtin pozitë, jemi në të njëjtin vend, po me tregues shumë të përmirësuar. Kështu që meqense thoni që në 2013 kemi qenë më mirë. Është e para herë të thuash që jemi nëse, i pra të dëgjova. E para herë ku flet për lidhje ekonomike. Do të thëgjosh për atë që po them, jo për atë që ke në mendje të thua, të thoni. Do për çfarë gjëra do të vijë edhe do të mbështes. Po të më dëgjosh deri në fund. Por kur vjen puna e rritjes ekonomike, rëndësi ka sa perceptueshme është nga ne. Dhe qytetarët, rritja ekonomike gjithë përfshirëse, pra që preket nga ne nuk ka. Po si nuk ka? Pasuron një grupje, është rritur shumë torta, po ne hapim gjithmonë më pak. Ne që po ju dëgjoj. Tani kam dhënë 3 minuta, 3 minutë shëndet. E di si është kjo punë. Kemi 5 kokra vezë. Po të pesta i haj unë. Me sa tani kemi ngrënë gjithë nga një. Po, ja. Kjo është rritja ekonomike. Që ju jeni të pa ngrënë, të pa ushqyer, të pa trajtuar, të pesta kanë ngrënë unë. Po për statistikisht të gjithë neve kemi kërë nga i kokër vezë. Kjo është rritja ekonomike juaj. Pra që një tuf njerëzish, një sekund, një tuf njerëzish kanë përqendruar atë ekonomi në dorën e tyre, dhe kur vjen fundi fare për ta shpërndarë në popullata, për ta shpërndarë në punësim, në mirëqenie, në paga më të mira kështu, nuk shikohet gjë kjo. Tash do i kthem pagat i diskursit më parshëm. Se gjithmonë bëhet kjo politika paga deputetëve, paga deputetëve. Shiko, duhet të jem shumë i sinqertë dhe të qëndrim e vërtet e besoj fuqimisht. Nuk është problemi sa është paga e deputetit. Paga e deputetit madje mund të jetë më e lartë. Paga e deputetit në një vit i nderuar 6 milionë euro janë. Gjithë deputetët shqiptar me këto paga 6 milionë euro marrin. Unë se ka problemi që ta marrin 6 milionë euro. Më gjo. Nuk ka problemi që marrin 6 milionë euro. Problemin e kanë që këta deputetët që janë sot, a i meritojnë të paga apo jo? Paga tyre mund të jetë 3 herë më lartë. Dhe unë jam që për vendimarrësit kryesor të këtij shteti, që janë rreth 200 veta, drejtorat përgjithshëm, sekretarët përgjithshëm, zëvendës ministra, ministra dhe deputetë që kanë fatet e vendit, edhe dy herë më lartë të pagat. Se ka problemi në që kuvendi Shqipërisë më harxhon mua 6 milionë euro vit për pagat e 140 deputetëve. Dy ka problemi apo jo? Që u shkon ligji për koncesione në kuvendin e Shqipërisë, më ngrej kartonin lart vetëm me urdhër politik. Që kur shkon puna për inceneratorin e Tiranës, asnjë deputet nuk flet. Kur vjen puna për vjetë dhe për kontratat koncesionare që miraton kuvendin e Shqipërisë, të tërë ngrej kartonin. Kur vjen puna tek rruga e Arbrit, që është sot 580 milion euro, ka shkuar për rejti deri të moment që flasin, të tërë krenohen 580 milion euro. Ishte kontraktuar me 330 milion euro. Dhe dy ka problemi nuk. Që kur vjen puna që ku flitet për problematika të menaxhimit shtetit, që nuk e cipun punët mirë, këta nuk ndihen. Dy ka problemi nuk. Ama po të kishim deputet, të cilët ishin profesionist, pa tjetër politik, pa tjetër që kam bindin e tyre politike, se dhune kam bindin tine politike. Nuk është kritë kesh bindje politike. Pa ma që ose të e kryen punën tënde me ndeshmëri, ose pak të mundo është ta krysh me ndeshmëri, dhe ishti shërbesh popullit tënë, nuk është fare problem paga. Ne vetë të problem, dhe kemi apo që kemi tuf deputetësh,
gjysa për tyre janë me dosje penale, gjysa për tyre dalin tek dalin që flasin në mes KCC-së. Gjysa për tyre i kanë votat e blera. Tu e ka problemi në me deputetet që kërëvëndit Shqipëris. Dhe këta përse që përdojnë? Ta përdojnë mua një shqeverisë të papërgjeshme. Jo, pra një sekundë. Pra ta kalim nga populizmi. Prandera, për shumën. Prandera, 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 për i thras me emës. Prandera, është ato deputetet që është cilësore e Partisë Socialiste. Problemi cili është që në kratë të Prandërës, më faqë po drejtua me emër, janë disa deputetet Partisë Socialiste, apo dhe ishë deputetet që kanë qënë kaluare, që janë të lidur kohë e këmë e krimin dhe bandat, ty dolja i Lezhës, po deputet ka qënë a i Lezhës. A i ditër voton dhe ligje, në ato porosis të vrasje. Ta i këtu e ka problemin në ozëtri. Se ka problemin që deputetit bërë mua 3.000 euro. Deputetit që ka vendimari, deputetit që ka vendimari të mda, që miraton ligje. E duhe ka problemin në deputetit. Që kur vjen bugjeti shtetit, që kur vjen bugjeti shtetit parlament, nuk kanë zë, nuk u zëjnë, të thonë një kundra qeveris, orë nuk shkon kjo zë në bugjetin e shtetit. Nuk propozojnë një ndryshim në bugjetit. Këtu ka problemin nuk. Zyrë notariale, e gjithë dhe produtë i se qeveria. Dorian, kjo është problemë është dhe. Në kushtet që juve po përshkruani, atërë dyfishimi i pagës deputetve, është akoma dhe ima paparushë. Po që të ndodhë? Nuk kemi duke folë në abstrakcion në këtë shëqyri ideale. Në politikë reale, njerëzi që nga digjoj, është dhe normative. Duhet kjetë një nivel, se ti mund thush dhe 1 miliard, sepse kjo ka një kapacitet. Ma kam në gjithë. Në ras dhe ishë njërës të përgjeshë dhe të ndërgjeshë. Po ja që nuk i kemi. Të siguroj që KLSH-ja zdo konstaton të gjdo vit nga 1 miliard euro, apo 1.2 në vitin 2023 dhe me ekonomika. Do konstaton 200 apo 300. Pa të e në parat pa që mungojnë për rritin e pakave, për rritin e pensioneve, për minimumin e tik, për ato politika sociale që fletet e ti fort. Zoti Preqin, po. Vete drejt fletet e ti. Pra parat janë, e 7 miliard, shiko, bugjeti shtetit sot, më falë Zoti Preqin, bëgjës është 7.4 miliard euro. Dhe është mi voglin në fakt në raport. është 7.4 miliard euro. Dakor. E këtëm shumë tasë për jo. 7.4 miliard euro. 30% e ndigjitës. Dhe ne jemi vëndi, për mësën i vetmi në Balkan, i cili nuk e kemi asë minimumin e ti, kemi pensionet 3 herë më të ullëta, pensionet më satarë, 3 herë më të ullëta, sa Kosova, po Bulgaria, apo Serbia, po e po. Kemi paketa sociali që janë duke afarë dhe qërësishme, dhe parat mere, parat mere dhe higin, ikim me tendera pagare. Japim ca shifra për pensione zonës. A është da kur zonja resurë me vendimare në Shqeveri Socialiste, dhe të ku vëndit Shqipëris, se tu e ka probleme me deputetet të. Që në 2014 në ndërruar, kur soldi Partijet Socialiste në ku vënd, Shqeveria, soldi ndryshimin e ligjit prokurimin publik, po që garen. Ora, problematika me, problematika korruptive, dhe tendera unika pas në gjatë Shqeverisë së tonë, më të gjëmë Marcella, se po të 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 po kishte garë më përpallë, kishte patën tre operatorë, do vinë e Marsella, Doriani dhe Zezi, do garoni, ta qëfar e bënë, ta e hoqë u fare. Dhe në kohën tonë, nga procedurat e tenderimit, nga 100 lekë që ishte fondin i mitë, kontraktojnë me 81 dhe 82, pra ullë, sot në operatorin në Prishtinë, të praja paratë. Në raporti, edhe një të vëndë zyrtarë, një sekund, në këtë edhe raporti, edhe po këtë vetë një shifër të fundit, raporti Bashkimit Europian i vitit 2021, e sankcionon dhe thotë Zeza në bakë, vetëm nga mungesa e garës o përkurime publike, bugjeti qëndror i shtetit, jo lokali, po bugjeti qëndror i qeveris, jo bashkit, humbet 300 milion euro vit vetëm nga mungesa e garës. Ja ku i ke paratit, zoti i ndëruar, që vjen pasaj për me pakë, progres raporti 2023, që farë thonë? Po që progres raporti më? Pikërisht prokurimet publike kanë marë, kanë marë, se gusin më të njërë në shqeveri, apo flasim me referenca. Apo tani dhe lutëm, së mundu më të flasim në diska. Po që dhe që nga ka shmirë më e ndërruar prandera, se ti di që kam shumë respekt për ty, dhe e dryshe ka shumë deputeti socialistë. Si është mundur? Si është mundur që në vitin 2013 kishim 50.000 maturant dhe tash kemi vetëm 28.000, qoftë ky progresi që ja ka qenë i Shqipërisë. Si më shpjegon ti 44% rënje të numrit të maturantëve? Nuk lidhet me progres. Ora, kjo pra shpopullim, po shpopullimi pse nuk është kak pasoj? Nuk është kak pasoj. Shpopullimi, shpopullimi. Po shkak pasoj pra. Shkak i nuk ka pasoj që keni sjell në këtë qeverisë tuaj. A kupton? E çfarë dhe thjesht situata? 50.000 maturantë në 2013, sot 28.000. Nuk janë 28.000, është 28.000. 44% më pak.
Që këtu, mbaron diskursi. Rinia të ka hikë, rinia të ka hikë. Nuk do një që mund të akurve në rullime, no? Për te konsideratave politike. Për te konsideratave politike. Po të ishi shifra konkreta. Ajo që duhet të sërojë është. Ojë lërua, nuk ishi konsideratave politike ato. Se raportin nume në maturandës, nuk është politik. Të gjitha lidhen me politikën dhe me politikën. Shifrat e KLSH-s nuk janë politikë. Nuk bëjmë dot ne pa politikë. Shifrat e KLSH-s janë abuzuese në mënyrën se si, po janë në mënyrën se si lexohet. Janë abuzuese në mënyrën se si lexohet. Se si lexoni, janë abuzuese, këtë ta them me garanci të plotë. Atë 1 miliard çinqë. Jo, nuk janë abuzuese. Po çfarë ka zonë për atë? Kalzohen e pas atë nuk ka zonë. Edhe dëmi munguar, edhe vlera munguar. Mund ta debatojmë. Prandaj pse nuk janë vetë KLSH-së nëntor ku erdhi ku vendi që në Komision të Ekonomisë. Ne mund ta debatojmë. Ajo që kanë duhet të sqarojmë është që rritja ekonomike më pak se 6% nuk çel vende pune. Çka do thotë që ne kemi rritje ekonomike varfëruese quhet, edhe realisht nuk është për të mburrur as në rajon as për Shqipërinë. Një. E dyta, kur flasin politikat majta politikat djathta, është e vërtetë që në opinionin publik përcillet një qasje e deformuar, duke harruar që e merr një stat caktuar dhe e çon një stat caktuar cili do grupim që qeveris. Çka do thotë që je detyruar të ndjekë disa hapa siç e gjen për të bërë korrigjimet e duhura. Jemi njësoj tha. Në këtë njëjtin pozicion, të lutem ta faksoj se nuk mund ta akuzoj vetëm. Në këtë këndvështrim është një njëjtin pozicion. Në këtë këndvështrim vetëm këtë ndjes. Në këtë këndvështrim shqetësimi me kohë kaluar është shqetësimi im i lidhur me pagat e përgjithsisht me qeverisë në është që qeveria, shteti, qeveriset si bashkia, do thot që prodhon disa para nga taksat, merë disa para nga borgjët dhe menja është vetëm tek shpenzimi, do thot për t'i hedhë në treg. Ato kanë efekt elektoral, ato kanë efekt në i farë mënyrë, Shqipëria është një vend ku e jemi në një periudhë zgjedhjesh permanente. Dhe harrohen objektivat çfarë është premtuar, largohet nga aksi dhe njëkohësisht është rritur në harkun e 10 viteve, është rritur nikimi i lobeve, nikimi i grupeve të biznesit, nikimi i krimit organizuar, nikimi i oligarkisë mbi vendimmarrjen, ka qenë në deformime dhe në përqendrim të fondeve publike, pasurive natyrore, lejeve, licencave etj. Në pak duar që janë kryesisht klientë qeverisë me të gjithë problemet që i shoqërojnë. Dhe ky është problemi i qeverisë. Edhe ky afekton edhe pagat e tjerë dhe e marr sistemin të ngurtësuar, ashtu si që është sot. Kjo është dhe, do tjetë përmëndimin tim, objekt debati. Si të përmirësohet qeverisja në mënyrë që mundi, djersa, borgje që merret në emër dhe për logaritë qytetarëve shqiptarë, të shkoj për të mirën publike. Ate, duhet, kur shërbej qytetarëve? Kjo është sfida. E qartë. Zoti Spahiu? Marcela, doja të daloja në një moment i cili është shumë evident për një rrezik në cilën do të përballet shumë shpejt qoftë administrata në Shqipëri, po qoftë edhe profesionistët e fushave të ndryshme, nëse shteti nuk do të marrë masat për një kuadër ligjor dhe një indeksim të pagave që të sigurojë një jetesë normale në Shqipëri. Pse e them këtë? Sa më shumë Shqipëria po integrohet në Bashkimin Evropian, vetë Bashkimi Evropian po përballet me një krizë të profesioneve të lira, të profesioneve të ndryshme dhe tashmë ka hapur një tender të liberalizimit të gjitha fushave të ndryshme, që do të thotë sot Bashkimi Evropian, duke filluar nga Gjermania që ka rolin kryesor, ka miratuar një legjislacion të ri që është në dy aspekte, ligji i mundësive të barabarta, që është green card i për çdo profesionist, që do të thotë çdo i diplomuar në çdo fush, jurist, ekonomist, inxhinier, farmacist, mjek, etj., ju njihet diploma, mjafton që të ata të jenë në moshën deri në moshën 35 vjeç, të kenë njohuri të gjuhës dhe nëse sigurojnë një kontratë pune, absolutisht ju njihet diploma që kanë mbaruar në Shqipëri. E dyta, kjo edhe për profesionet e mesme, të cilat po disa fishohet dhe është liberalizuar procedura e vizave për të punësuar në këto vende. Tani, çfarë ndodh kjo? Duke qenë se ne jetojmë në një periudhë të tregut lirë, çdo profesionist i cili e ndjen të aftë veten për të
për të dhënë profesionin e tij dhe për të bërë karrierë, Shqipëria do i duket shumë e vogël, shumë e ngushtë për të siguruar jetesën. Pse? Sepse dalin në një treg të cilën nga një pagë, ku diun, apo e zëm të marrim të mirë qenë atë 900 euroshin e mesatares, do përballet me mundësinë shumë të thjeshtë për gjetur një punë e cila paguhet 6000 euro. Paguhet 7000 euro. Unë po ju marr shembuj, për shembull, ka vende për mësues të cilët arrin deri 40.000 vende poshtë për mësues. Po? Cilët ju shkojnë paga 3-4000 euro. Për farmacist, paga është 6 deri 7000 euro. Me mira vende për farmacist bosh. Pra, në qoftë se këta profesionistë nuk gjejnë mundësi në administrat apo në sektorin privat që të kenë një pagë normale në Shqipëri, domethënë Shqipëria do përballet me një hemorragji të vjetfish të ikjes së trurit dhe të gjithë profesioneve të tjera. E para, e dyta, problemi i dytë që unë ndjej shumë keqardhje në mënyrën se si është ndërtuar gjithë ky aksion, i cili padyshim që është politik, se bëhet 6 muaj para zgjedhjeve. Po. Unë mendoj që çdo kënd që të pyesë sot nuk e ka të qartë skemën se si qeveria ka arritur në këtë indeksim të ri të. Ja, do pyesim deputeten, se do na japi besoj detaje edhe me përqindje. Po. Pra, ky është procesi më i rëndësishëm që bëhet për publikun, por as nuk është debatuar dhe as nuk është bërë transparent. Sepse ky duhet shoqërohet, pra unë jo rastisht e mora në referencë me disa vende të cilat ka aplikojnë një sistem social shumë strikt. Po këto vende që aplikojnë sistemi social shumë strikt kanë paralelisht edhe një kontroll shumë të rrët të mënyrës konkurruese të çmimeve të shportës që quhen. Le të themi, çmimet janë mbajtur në kontroll, çmimet e ushqimeve janë mbajtur në kontroll në të gjithë Evropën për shkak të një konkurrence të lirë, shumë të fortë, e cila nuk ekziston në Shqipëri. Në Shqipëri ekzistojnë monopolet, të cilat edhe me rënjen e euros dhe forcimin e lekut, në vend që ndodhte e kundërta, që të binin çmimet 20%, në Shqipëri janë rritur çmimet. Dhe askush nuk del që ta shpjegojë këtë, domethënë. Çfarë ndodh? Në 10 vitet e fundit. Dgjoj, në 10 vitet e fundit, çmimet në supermarketet europiane, në tregun e ushqimeve në Europë, në madje në supermarketet më të shtrenjta, nuk e kanë kaluar vlerën 10 deri 20% rritje. Ndërsa shporta në Shqipëri është trefishuar nëse hyn në supermarketet shqiptare, dhe është është e pakuptim se si shteti nuk prandaj, arrin prandaj të shkujt dhe ne duham të pyesim që sa referencë ka kjo rritje page në raport me rritjen e çmimeve, se çfarë fitojnë në fund, se okay, e çojnë 900 euro, po kur ka shkuar një produkt i shportës tre fish, çfarë vlen pastaj? A jemi vend numëro? Po, që të ta thjeshtoj. Para një viti bëra një analizë të çmimeve të shportës në Bashkimin Evropian dhe çmimeve të shportës në tre supermarketet kryesore në Shqipëri. Për 3 muaj më mbyllën gjithë televizionet. Më mbyllën televizionet sepse aq i madh që presioni politik, mediatik, ekonomik, e kontrollit se si ata e mbajnë të frenuar. A e dini që vetëm Shqipëri nuk kanë hyrë korporatat ndërkombëtare të ushqimeve të shportës, janë supermarketet kryesore Lidl, Penny, Aldi, të cilat janë në çdo vend të BE-s dhe që mbajnë me furnizimin e fuqishëm që kanë, mbajnë çmime të domethënë konkurrente që të mos rriten. A e dini që në vendet kryesore nga sot nesër me shumë dëgjoj në çmimet në vendet kryesore të BE-s që ka sistem social janë disa, është një listë të çmimeve të shportës të cilat shumë supermarkete i shesin me humbje, pra me humbje, më falni, me nën kosto, sepse shteti subvencionon po pjesën e diferencës vetëm që ti siguroj publikut shtresave të ndryshme, minimumin
minimumin etik. Pra, këtu nuk ekziston kjo teori, zotis Pajo. Këta kanë kryuar një disbalans të jashtëzakonshme, do më dhëmë, pra ndaj, këtu ndihet pastaj kriza e çështjes nivelit të ullët të pagave. Do më dhëmë, vjen një moment që edhe mund t'i 2-3 fishosh pagat dhe përsëri nuk do e përballosh. Nuk e ndjen as pak rritjen. Po zoti Brençi për këtë shkak. Unë vetëm për të mbështetur një argument për të mbështetur çfarë thotë Kreshniku sa i takon rritjes së çmimeve. Një studim më i fundit, një studim serioz, do të ngjerë rastin ta bëj publike, i studiosit Ilir Ciko, një pedagog në Institutin Kanadez të Teknologjisë, me 150 produkte, të cilat janë të njëjta në vendet perëndimore të origjinës. Do thotë në supermarketet shqiptare, janë është njëti produkt, si këtu, si në Itali, si në Gjermani e tjerë, me 150 produkte, rezulton që mesatarisht, sa është diferenca e çmimeve? 79.7% më të larta në tregun shqiptar. Është një... Po pse, për shkak të... Shpjegimi... Akcizës, pra, për shkak të importit, apo për shkak të çmimeve pakontrolluara që vjen dosën këtu? Ka lidhje me rregullimin e keq të tregut, me monopolizimin, me zotrimin prej personave me fuqi politike, me mos funksionimin si duhet të tatimeve, të AKU-së e tjerë, me mos mbrojtjen e konsumatorit. Dhe konsumatori është viktima e keqqeverisjes. Në këtë rast, duhet teksuar që supermarketet shqiptare nuk gjenë do të prodhim vendas, nuk të thonë do të se nga ka ardhë as tek shumica në tregun e Tiranës dhe në tregjet tjera, ka një piramid të përmbysur sa takon marrëdhënieve nga prodhuesi, nga fermeri, tek konsumatori. Dhe ne na ndodh një fenomen që është vështirë shpjegohet as nga ekonomistët, as nga politikanët, që nërsa thuhet që kanë hyrë në territorin shqiptar 10 milion turistë, do duhet ta besoj, pamarsisht se janë bashkëqytetarët tanë nga gjuha dhe nga kombi një pjesë e mirë e tyre, ndoshta nga 5-6, nuk ka asnjë stimul për prodhimin vendas. Do thotë që prodhimi vendas, lopët, delët, dhit, kafshët e prodhimit, sipërfaqet e mbjellë me grur, mise e tjerë, bijen, dhe kanë rënë me rreth 20% në 10 vjetë, nuk ka asnjë stimul për të nxitur prodhimin vendas. Do të thotë që ekonomia ka probleme serioze strukturore, ka probleme serioze të subvencioneve, ka probleme serioze të menaxhimit. Po, e qërë, dhe duat të pyes pak zonjën Resule pikërisht për pagat, sepse e preku pak zotit Eliti dhe tha që mollët i ka ngrën të pesta i, por mesatarisht në takon të gjithët kemi ngrën nga një mollë. Tani, rritja ekonomike, dhe masë... Kjo është mirëqenja, kjo është mirëqenja. Duat të ka pyrje shumë të drejt për drejt që qytetarët të kuptojnë thjesht qëfar rritje pag e ka. Pra, është një pagë 400.000 lek të vjetra, 20.000 lek të reja dhe tjetra 120.000, dhe ne kemi një mesatare 900 euro, për e të fejmë 400 euro dhe 1.400 euro, që na prodhon këtë 900 euro shin, apo është rritur 400 euro shi në një nivel më të lartë? Koncepti i mesatares është po aji, paga me ullë dhe paga me lartë, por këtu duhet të dalë vetëm një sekundë. Mua më bjen shumë mirë që pritshmërit janë kaq të larta, sa ne kalojmë dhe duhet të shikojmë standartet e nivelit të vendeve më të zhvilluara. Jam shumë dakord me profesorin vetëm në një pikë që tha që duhet të ketë një norma e rritjes ekonomike sa duhet të jetë që ne të quhemi, sidomos për vendet në zhvillim, që të quhet tamam një rritje e mirëfillt, e ndjeshme dhe e krahasueshme. Tani sigurisht që duhet kaloj të paktën 4%, 6%, ta profesori dakord. Dhe por ama kur jemi në norma rritje pozitive, duhet kemi parasysh që kalojmë vite shumë të vështira dhe kemi arritur të ruajmë një normë rritëse pozitive. Kjo është shumë e shëndetshme për ekonominë. Thën këtë, duhet kuptojmë që pritshmëri duhet të jenë brenda këtë nivel. Ne nuk kemi thënë që kemi një rritje ekonomike 10% ndonjëherë. Praktikisht nuk e mohojmë se sa duhet jetë rritja ekonomike që jetë ndjeshme për qytetarët. Lutëm se më ka bërë një pyetje, unë marë pak përgjigjen e saj. Kështu që duhet bjem të akord në këtë gjë. Ne themi që nuk ka, më thëmë, bëjmë ca krahasime dhe bjem kundërshtime vetë vetën, sepse ne kemi pranuar që ka koma situash hapësira boshe për në bushur në pikpamit të zhvillimit apo të rritjes ekonomike, të mirëqenjes e tjere tjere. Po nuk mund mohojmë tani dhe nuk mund themi me qëse kishte tre operator nga cilët një rizita dhe dy të tjere, të mohojmë zhvillimin që janë bërë në prokurimet publike. Wallin
tani dorëzojmë dhe progres raportit. Edi disa tendera jepë në gjithë pagarë. Edi pse pyes për këtë. Dhe shifrat zyrtare, zonja. Do të jeti pagave dhe tani. Sërse shifrat flasin për një rritje nën masë, nën pagave mesatare. Atë bëjë një pyetje për ndera të ndërë. Grafikon të lutëm. Në kotarë. Nga 14-ta deri më sot përfshirë dhe këtë rritje që do bëjë nga dhe një kërpa. Zezë se ka jurë përfshirë. Po, ka qënë vitet të munguar atë rritje dhe pagave. Jo, dakor, ka bëjë një shumë të drejtë për drejtë. Tu po bëjmë dakor që rritje pagave duhet të ishte bërë, po ishte pa mundur që të bëjë. Nuk po them për kohëmë, po them sasim. A mund të di qëtetarët, duhet të dinë diçka. Nga ardhja juaj në qeverisja, deri më sot përfshirë dhe të rritjen që së shbërë rritja. Sa e është rritur pagat mesatarisht në sektorin publik, me sa përqind? Pra, gjatë 11 viteve ju thoni, me 10, 15, 20, 50, 100, me sa? Po, me rritjen në shkom deri në 38%. Mesatarisht me sa? Deri në 38%, pra, në total. Në total, pra. Pra, paga mesatare, në sektorin publik, rritjen me 38%, thoni. Rritja tani shkom deri në 38% kumulative. Jo, për lejë mërë, njëri mërë 38, njëri mërë 3%, mesatare po flasëm. Mesatarisht pagat. Jo, nuk fillon nga 3. Sa janë rritur gjatë 11 viteve tua përfshirë dhe të rritin që do bëhen. Po të kemi një sa më shifrat. Është 51%. Është zyrtare, është shifra juaj. Është 51%. Po, tani një sekond. Mesatarisht, tash ti thoni mua, në 2013 buka ishte 6 sekond, shumë llogaria. Se ti si thoni juve, ju thoni, ju se të dëgjova pra, më tash ti se debatosh. Po ma lepa tani, ju se tani pra, jo 5 minuta tash. Jo 5 minuta. Marcela, si ke problem? Një sekond, të marr vetëm 2 shifra nga zonja Resulla. Po nuk e jepa shifrën, sa e rritur. Një sekond ta dëgjojmë se prandaj s'po e marrim dot përgjigjen. Tani un po ne po themi që pagat janë rritur duke filluar nga viti i kaluar deri në një pjesë kategori 7%, 15%, 16%. Ora total, total në 11 vite sa arrit pagat gjatë qeverisjes tuaj. Për shirë një të vere. E kuptojmë. Në shkallë, mere se shirë një rezultatë. Është logaritë e sa. Po përpiqë është të më thua që është indeksuar dhe nuk është rritja. Jo, jo, po të të më thua që... Do të tjetër gjë. Atër, pra, që... Po po thua që fuqia vlerëse, po tani po po pyetet edhe po marr të trim fuqi. Po ne në debat jemi më shkurtë, kupton? Atë janë rritur, janë rritur pagat në të gjitha kategoritë, duke filluar nga viti i kaluar, të cilat tash morën në total 11 miliard, 22.1 miliard janë për të rritur në vitin e tani. Të lutem, 11 vite, por kjo është më tani në vitet e kaluara. Do rritet tani, meqense nuk janë rritur. Meqense nuk janë rritur, jo, por ti ke qenë në targetim të inflacionit. Jo, por ti ke qenë në target inflacionit. Pra mi shumë, unë e vlerësoj fati që pranoj se arrit pagat ndër vitë. Po pse duhet të mos pranoj që nuk e arritë pagat në fillim? Në vitet e para nuk e arritë pagat. Pra ma që me të ato vite. Atër, pak, pra shqiptarët varfëroshin ato vite. Jo, nuk është e vërtet. Falendet për sinceritetin, a nuk është sinceriteti juaj, se unë nuk popoj atë që dëshiron ti, Dorja. Ore, rritë shi, me një normë inflacioni 1%, me normë inflacioni në target, me normë inflacioni në target. Dëgjojmë zonjën sepse e kam bërë dhe pyetje. Tani unë nuk e kuptoj se si duhet të mohojmë që ka një rritje të pagave dhe pse është evonuar. Po pse çfarë do të ne skuqim? Sa rritje për ju zonja Resulaj? Sa përqind rriten pagat më një korrik? Qytetarët ta dinë. Atëherë administratën publike. Për administratën, të cilat kanë pasur rritje të plotë të pagave, që mund të ketë qenë mbi 35%, nuk do të ketë rritje, por rritja ka për ato që kanë pasur rritje në 7%. Dhe kjo fillon kumulative, 12%, 16%, 20% ose deri në 38%. Deri në 38% rritje po të ka kumulative. E 51% do marrin vlerën tënde. Jo 51%. Jo, sa mesatarisht tani. Mesatarisht është me një sipas kategorive po flasim, nuk do t'i japim shifra njerëz. Tani problemi zonja Resulaj është parësisht rritjes së pagave, të lutem regjia edhe një herë grafikën e parë për ta problemi qëndron te fuqia vlerëse, nëse po përpiqemi të mëkohemi. Jo, qëndrojnë mendet e pagat, qëndrojnë mendet e pagat. Mbi 55% e punonjësve nuk arrin pagën mesatare. Shtohen ata me rrogat minimale. Raportin sipas Instatit janar në mars 2023 kanë qenë deri në pagën minimale 21.6%. Në përmjetën periull të këti viti, janë shtuar ata me deklarimin e pagës minimale 25.8%. Punonjësit me paga nga 400 euro, le ta themi, deri në 500 euro, janë rritur nga 13.4 në 20%, punonjësit me paga nga 500 euro, deri në 600 euro, janë rritur me 9.4%. Ndërko, për vlerat të tjera që janë po prapë, deri tek paga mesatare që thuhet që do të jetë 900 euro dhe më 27.0 mesatare do të jetë më shumë se sa do të jetë më shumë. Këto shifra tash, që jemi të sinqertë. Këto shifra që janë tabel janë për gjithë punojësit e Shqipërisë.
800.000 punojësit që janë në Shqipëri. Tu dhe po flasë për sektorin publik. Okej, okay, për sektorin publik. Tani për sektorin publik, çfarë kuptojmë qartë? Me satarish. Okej, okay, më nxir pak regjia, lutem grafikun për sektorin pagat, pagat privat. Shikoj se llogaritjet janë shumë thjeshta. Ja, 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 se kemi. Ja një sekond. Tek financat. Ja, paga mesatare bruto në privat. Jo privat, kalon në shtet, në sektorin publik. Se okej, okay, pra, e kishim përpara pra. Jo, pra ishte miksa e bashkë. Referenca është për shtetërorin. Se pak minimale nuk janë 40% e punojës dhe shtetë, se nuk ka. Shtetërorja ka 87.000 mesataren, dhe privati 69. Përfshirë ditjen. Si pas instatit, jo, jo, kjo është instatit deri në 2023. Po pra, variantet e njëtë atë shifrë. Pra paga mesataren... Lutem, regjet e ki pare. Paga mesataren shtetë ka qenë 870.000 lekë. Nga instatit, pra se dhe në instatit i komentoj diçka për të shifrat. Instatit me ata të cilët janë punësuar, jo ata që cilët duhet kishë në organik. Mund të komentoj diçka për të shifrave. Po. Ka një perceptim të ngusht të reformës që lidhet kryesisht vetëm me pagën. Së barova, falë, kësha dy pytje për të vazhduar dhe së ashtu. Do shta ju nuk du të kalu tema. Të përqenë të bësh moderatorin gjithë. Jo, më falë, së nuk e kam e një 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 n E gjitha të falë, zotë i prejtë, që vazhdojnë. Ajo që ka desha të themë është që personi apo punojësit e sektorit publik nuk kanë nevojë vetëm për pagën, kanë nevojë për siguri juridike që mungon, për fatë kesh, ne kemi administratën kontingent elektoral të kesh përdorur, së dyti kanë nevojë për disa privilegje që bota i ka kryu me vite dhe që ne edhe kemi pas të nështë edhe regjimin e shkuar. Probleme që lidhen me strehimin, probleme që lidhen me kushtet e dërgimit fëmijës në kopësht, në shkollë, bursa. Pra, janë një mori elementës, janë një mori elementës, benefitës që i sigurohen punojësit publik. Kritika ime për këto rritet që shpalë qeveria, më duken më shumë si dhurate partis në ko krize edhe para zgjedhjeve, për faktin e thjeshtë, sot policëve, nesër gardianëve, pas nesër mësuesve, dhe ku do shpëndahet si dhuratë. Janë taksat e të gjithë qytetarëve shqiptarë. Janë është përgjegjësi publike, natyrisht qeveria është brenda mandatit saj të bëjë rregullime, të bëjë rregullime, të bëjë propagandë, por në të njëjtën kohë duhet shpjeguar se çdo rritje pagash është rishpërndarje. Paksohen paratë për shkollat, spitalet e tjerë. Mjafton të kujtojmë që Shqipëria ka 720.000 pensionistë dhe ka vetëm 687 shtretër vende për shtëpi të moshuarish, kujdesi shëndetësor për to. Tjetër, u përmend këtu më parë minimumi etik, që është qelësi, përmend edhe Kreshniku, qelësi që normalisht e sjellë sistemin në mundësinë e korrigjimit përvitshëm. Unë kam pas fatin që në vitin e fundit sistemit shkuar, 1989, dhe në vitin 2016 për llogaritë të avokatit popullit të bëj studim në këtë fushë, dhe në vitin 2016 nevojit eshin 17.000 lek të reja për të mbajtur frymën gjallë me minimumin e shpenzimeve, minimumin e shpenzimeve kryesisht për ushqime, dikute 27-50% të këtyre parave, një individ, që ka do thotë që çdo person në punë duhet kishte pagën minimale të pa taksa, të pak të në dy fishin e kësaj shume. Dhe rritën në kam pa me konsiderat rritën e pagës minimale, por shprek e qartën që nuk ka kaluar në filtrin përkatës, punë dhanës, punë marës, qeveri, komitetit trepalesh, dhe kjo është mekanizmi që nga një në anë minimumi etik, që për fatë kesh asë një dhe asë pranohet nga qeverit shqiptare, vetëm diskutohet kërë janë në opozit, dhe kjo është mekanizmi që regulon pensionin, regulon statusin social-ekonomik të një masë shumë të madhe njerëzish që falë kontributeve të emigracionit është kompensuar disi, por kjo nuk vazhdo në gjithmonë. Jemi në brezin e dytë të emigrantëve dhe historia vendeve arabe, Turqisë dhe vendeve tjera të regonë që mas i kalon kjo brez mardhonjet me adheon njerën në kuadrin e patriotizmit, por shumë pak të kontributeve. E qartë, fjala e gjitha për ty. Jam shumë dakord me të që tha dhe zoti Preçi, por këto janë arsyet kryesisht pse emigrojnë njerëzit, pse ikin shqiptarët. Pra që nuk është thjesht paga, është jetesa në përgjithësi, shërbimi që ti duhet mungon. Cilësia e jetesës. Cilësia e jetesës, mirëqen janë përgjithësi, pra të qenë ti mirëqen nuk është thjesht çfarë konsumon, por edhe ti çfarë edhe ambienti ku ti jeton dhe kushtet që ti jep. Edhe ajri që merr. Bishet duhet të kthehem një hap përpara diskutimit që kam bashkë si profesorës politikë që jemi, po edhe ekspert fushës me deputetin e Partisë Socialiste. Zonja deputete tha që neve jemi tha meritje ekonomike, tha, dhe du t'jemi të knaqë për të që jo.
E di si është kjo? Pra, do të bëjë një analogji tjetër, të hyjë 5 sy në garë për të vrapuar maraton. Po të pesë, çdo vend i botës sot, në ekonomi sot të rritje pozitive, nuk ka krizë, nuk ka krizë botërore. S'ka as pandemi, s'ka as gjë. Të tërë për zhvillohet, të tërë janë plus 2, plus 3, plus 4, plus 5. Shdo thot që t'jemi në rritje ekonomike. Zënja Resulej, po thot vërtetën që ka rritje ekonomike, po jo po danë se... Po jo ma tha, din që tha, po të krenohet që kam rritje ekonomike, dhe thua shumë në kam rritje, dhe mjafton thjesht se kam rritje ekonomike. Po po, ka rritje ekonomike, se thasë... Po nuk thasht të... Po nuk thasht absolutisht të... Thasht kompletet të nekësat. Rritje Kjo është rritja ekonomike reale së në Shqipëri. Dhe këtu mbaron diskursi. Dhe në anën tjetër, kur vjen puna sa do paga. Diskursi këtu fillon diskursi, nuk mbaron. Po nuk mbaron Doktor Jansen sepse. Mbaron diskursi. Kjo kur flasim për rritjen e pagave, po dëgjova për dashje. Po dëgjove po nuk ti. Në fakt thua që më dëgjove, po dëgjon vetëm atë që do të thuash vetë absolutisht. Në qeverisje e partisë tuaj, pagat përfshin rritjen e re është 50% 51% rritja e pagave. Pra, punojësit administratë publike, 184.000 punojës të shtetit shqiptar, ku vetëm 130.000 preka nga kjo rritja pagave. Kemi për sinqert. Se 130.000 e thashun në fillim të rinë e parë, po. Po kështë, jo ma jo, sepse shatë nuk i prek ti do, pra ne po thë, nuk ka lidhë në të punë. Sepse i gafonu në konceptet. Po shatë nuk i prek se janë me ligjën e shëqërive trektare. Shatë janë vjetë pavarë, në bëllë që duan atë vetë, kuptan. Tani, tani, po them dhe njerë, pagat, pagat, për shi rritën e re, është 50-51%. Tashti, jetesa, qose jetesa, kostët tonë e jetesës, në këto 11 vite, për shqiritën e pagës, janë më të ullë rritja kostët e jetesës. Êshtë më ullët se 51% mirë që ne, onë është rritur, konsum janë. Qose është njësoj, jemi njësoj. Qose të shmimit a me rritur, me satarish, më tepër se 51%, atëherë ne jemi progresuar, ne të majhë të shmimit me radhë, buka, që e konsumën tërë, ishte 600, 11 vite më parë, sot është 1000, vajnë, sa është? Është dyfishuar çmimi, sheqeri, mielli, është dyfishuar, trefishuar çmimi. Shifra zyrtare të njerëzit në këtë mënyrë. Mishi, nuk i manipulon dot çopinionin në këtë mënyrë. Mishi, është rritur 2.5 herë. Djathi me 3 herë. Po, më është rritur sporta. Ka qenë djathi 2000 lekë, është bën 6000 lekë djathi. Ti po thua që inflacioni është sporta. Ai minimaliste. Inflacioni diçka. Qirat e shtëpive me sa janë rritur qirat. Atëre qirat e shtëpive. Po thoni jo pak. Çmimi vlerë se 1 metër katror të një apartamenti, me sa është rritur sot? Me sa herë? Me 2 herë, me 3 herë është rritur, me 4 herë. Po, po thua që inflacioni ka sportës është rritur mbi 51%. Ama mbaroj lutem, ozo e mbaroj. Ti thua atë që do. Ideja cila është? Thua diçka që do të thuash ti. Nuk ka nevojë ta them qytetarëve, se çdo kush kur shoh gjithë kanë nga familja. Gjithë shkojnë blejnë në shqipa. Po jo më rinderuar, ka një inflacion shporte dhe ka dhe një rritje, është shumë, është krasimore për zotri. Po jo pra nuk mund të... Si krasimore, më është aritmetike thjesht. Po është shumë, pikërisë është aritmetik, nuk mund të thua është në marrë shkrymi. Do marrë, sa është inflacion i shportës, për lutëm. Po jo më sa, lutëm, ju referove i stati, sa është inflacion i shportës sot që ta krasosh me këtë 51%. Jo në ato që tua ti është rritur dy herë, është rritur dy herë. Inflacion i shportës, dhe të marim atë që marim indeksin. Nuk i kalon 15-20%, 18%, po, nuk i kalon 18%, po, nuk i kalon 18%, Jo më ka konsumon. Edhe çfarë është kjo? Është dhe bukën, vaj, sheqeri, djathi, vezët. Sa është kokra vezë sot? E dini ju sa është kokra vezë sot? Edhe kokra si jo edhe. Se shqiptarët e varfrit. Jo, është gjysa popullatës e varfërisë. Boston edhe. Se është turpje që vjen këtu. Tani e kuptoj që dhe shumë keq që janë në paga dhe kupton se bie në kundërshtim. Gjysa sot do varfëri. Bie në kundërshtim. Gjysa popullatës sot do varfëri. Është varfëri gjysa popullatës sot. Pra kur flisni për sa e çmimet, do flisni për seriozitetin maksimal. Vetëm një fjalë do të them që nderuar, po them një herë. Sa është veza sot? Çe, dini çmimet e vezës apo jo? Se ky është problemi i deputetëve ti Jani. Problemi i deputetëve ky është, domethënë deputetët sot marrin vendime pa ditur sa është kosta e jetesës. Zonë nderuar, sa është çmimi i vezës sot në tregë? Po këto vendime janë marrë. Ora kanë pikë shumë thjesht. Qytetarët e di, sa është sot një kokë vezë në tregë? Ajo që intereson shqiptarëve. Ora sa është? Po përpiqet. Ta them unë është 220 lekë. Doriani po përpiqet. Sa ishte para 2 ditësh? Ishte 100 lekë. Vlera e rritjes. Do thoni pa mua dashni, sa është në çmimi? Sa është në çmimi? Fuqia vlerëse është gjithmonë me varfërinë. Para që kemi çmimin, që sot çmimin. Nëse rritet inflacioni, që është do të thotë rritje e çmimeve, do të thotë që bie fuqia vlerëse. Po sa duhet qytetarët e dinë. Po pikërisht se qytetarët e dinë. Pikërisht se veza ishte 100 lekë. Qytetarët e dinë. Sot është 220. Pikërisht sepse e buka ishte 600 sot është 1000. Vaj, vaj, sa është vaj sot? Që rritja e pagës. Që rritja e pagës. Të mos ketë fuqi. Sa është fillja mishit sot?
Sa çmimi dielli, çmimi Olizi, çmimi sheqeri. Nuk bëhet llogaria, nuk bëhet llogaria për të prekur, për të prekur emocionet e njerëzve me vajin dhe me miellin dhe me. Nuk bëhet kështu. Nuk bëhet kështu. Po pikërisht kam 11 vjet. Kam shumë se 1 milion shqiptar. Ke larguar jashtë vendit. Kam 11 vjet po. Po Lemerin që gjeta. Maturant. Lemerin. Lemerin që gjeta. Ne sot ka 28 maturant. Lemerin që gjeta. Nuk mund ta krahasoj me asnjë gjë. Gjysmë e popullatës shqiptare që janë pensionistë. Me numrin e rezidentëve. Do ta problematizojmë. Vetëm një fjalë shumë e ndërtuar. Një fjalë shumë e ndërtuar mendimi. Për gjithë qytetarët. Pa ditë cilë është realiteti. Inflacioni mesatar ka qenë mbi 8%. Inflacioni mesatar ka qenë mbi 8%. Inflacioni shportës, që janë këto konsumi që përmendi Doriani, ka qenë 15.8%. Dhe nëse flasim sot për një inflacion më për një inflacion më të rritur, nuk është 51%. Nëse rritja e pagës është 51%, do të thotë që kemi një rritje të fuqisë blerëse dhe jo një ruajtje në të njëjtin standard. Unë jetoj në këtë realitet dhe pikërisht jetoj në këtë realitet. Nuk mund lejoj që jo qytetarëve të tjeshme, rritja e pagave do të çojë në përballimin e inflacionit dhe në rritjen e fuqisë blerëse, sepse prandaj po shkojnë, prandaj po shkojnë me të. Ore Veza, çumshi. Kështu që këtë kam për të qytetarët që kjo rritje e pagave. Ore ka qenë çumshi 1000 lekë sot 2000 lekë kartonin çumshin më. 2000 lekë për një karton çumsh. Ka qenë 700 800 1000 lekë në shtetin. Para 11 vitesh. Marcela, mund të jem të kam se gjë rroga. Po pra. Jo, një sekond. Një kamarier 150.000 lekë të vjetë, 150 euro. Dhe sot kërkojnë me jupe 1.000 euro. Pra da po the Marcela mëse për shi privati do. Se rroga në privat, rroga në privat duke cakton shtetit. Duke cakton shtetit, rroga. Më falë. Për shtetit? Privatit. Edhe ato private taksa, ka një gjendje të fatit, një specialist paga administrator. Paga private është gjë më. O Marcela është gjë paga private, mos e gatoroj. Paga private është gjë. Do vetëm një specialist administrator që merr 48 lekë dhe merr 84. Si quhet kjo? Një specialist që merrte më pak se 50.000 lekë dhe merr 84.000 lekë me rritjen e pagës. Kjo nuk quhet? Kjo quhet indeksim. Kjo quhet indeksim. Ah, tani si mos sa ka, po sa ka më zotri. Atëherë ata të gjithë, ata janë. Ata po pra me shifra. Po të lutem, sa mirë ka sot në Shqipëri. Po themi këtu me sa infermier ka kishte dhe ka sot në Shqipëri. Të lutem, mos ta bëjmë vetëm se kishte dhe ka sot në Shqipëri. Po ti ke ja ti të mëshin, ti ke 36570 punonjës të nivelit para arsimor, para universitar, që përfitojnë të rritjen e pagës. Dhe ti të shkon mbi 1000 lekë paga e mësuesit para universitar, pra mësuesit të shkollës mesme. Po tani do, tani, ti do pa tjetër të rëzosh gjithë shka që temi. Ti ke 15.558, ti ke 15.000. Mësuesi merr para plot në krahasuar, merr mbi 40% në krahasuar me atë që merrte. Nëse kemi mbi 15.000, të lutem të dëgjojnë ata që janë. Kostot e tesës mësuesi. 15.558, infermierët e mirë. Dorian mësues. Një infermier. Dorian, ta dëgjoj. Jo, e kuptoj. Jam shumë dakord që i ngrem pyetjet, por vetëm ta dëgjoj. Po pra s'po përgjigjet. Ti duhet pak si po të dëgjoj. Ne ta dëgjojmë se s'po e kuptoj. Dorian, ju nuk dëgjoni, më vjen keq. Jo, mund dëgjova. Unë po dëgjoj, s'po marr përgjigje. Prandaj po insistoj. Një infermier do të marrë mbi 85.000 lekë, një mjek i përgjithshëm mbi 130.000 lekë. Përveç bruto, ne flasim me një teknikalitet. Bruto, sa merrte 2013? Për sa i përket. Sa merrte infermieri 2013? Sa merrte? Jo, sa merrte infermieri 2013? Po kur rroga minimale ka qenë 22.000 lekë, mendoj se. Po jo minimale, se nuk ka kur diferencë me minimale tash. Vjen keq është. Minimale është për sektorin privat. Sa merrte infermieri 2013? Nuk do ketë marr. Sa merrte? Jo, sa merrte zyrtarisht. Edhe mos vështroni publikun. Se shifra zyrtarët shtetit shqiptar, jo qeverisë. Shtetit shqiptar. Sa merrte infermieri 2013? Unë kuptoj shumë mirë. Ore sa merrte infermieri 2013? Ore kur thua krasi. Ore krasimi është, merrte kaq ose kaq. Sa merrte infermieri 2013 dhe sa do marrë 2025? Mi thua do të shifrat? Po, mund të ketë marrë diku te. Jo, mund sa merrte, sa merrte. Sa merrte, mos ta bëjmë me. Po mos vini pa shifra. Mos bëni analizë pa shifra, s'to bëjmë. 30.000 lekë të pa. U po them dhe administrata gjithë shtetëroria. Gjithë shtetëroria. Rritja e pagave është 51%. Ne fusim në testim deputetë. Pa diskutim pikërisht. A ti do të thuaj sa rritën pagat konkretisht? Jo, sa rritën, po se sa ka qenë 2011 edhe mund mos ta di. 2013, po do ta di, është zëdi. Është zëdi marsë. Jo, është do të, jo, paguat për ta ditu, Marcela, jo, nuk jam dakordu. E mbrojta çfarë ku erdhi puna që janë i tha deputetë kështu, tani janë kundra se që. Jo, deputeti paguat si ditë informacion. Që mund të marrë vendimin, ta ketë informacionin e plot. Po pra, e tërhequn, e tërhequn.
rritin pagën, kur rritin pagën, kur rritin pagën sot. Pagën detyrë e dita, se sa marrin. Pra kur po i rritin sosë të mjekut, infermierit duhet diu sa bësh. E qartë, jani të lutem edhe po. Mund të presësh para, të rritësh pagat, pensionet, të gjitha mund të rritësh kur je në opozitë, shumë e thjeshtë kjo gjë. E qartë, jani të lutem sepse do kalojmë publicitet. Domethënë cila është tema, tu jemi më mirë apo më keq se para 10 vitesh me sa po kuptoj nga debati? O jani sipasaj, çmimet janë rritur shumë se 50% apo pak. Ti pa dosi qytetar thua. Jemi tek pagat. Janë rritur më tepër. Janë në mesatarë. Do vetë tani 20 sekond, ju lutem, sa e mora fjalën, sa e mora fjalën dhe zoti Spahiu e tha, unë kishë, doja ta thoja të i tha i, që në 2021-in, edhe ne kishim bërë njëtë studim që e citoj, se thua zoti Spahiu, dhe në që në 2021-in, çmimet e shportës në Gjermani, ishin sa 80% e çmimet e Gjermanisë, mesatarisht. Dhe ku artikuj ndryshëm atje, në 2021-in, pa ndodhur gjithë të krizat, kështu që më vonë është bërë akoma edhe më keqë. Dhe më e latashme është tek strehimi. Se sa i shtrendër sot blerja e një shtëpie apo të paguash një qera. Do të thonë të gjithë treguesit secili mund të ketë ato opinionin e vet, njerëzit tek e fundit nuk manipulohen nga shtëpia, nga fjalët tona, sepse e vuajnë kurriz për dëshmërinë e tyre. Do të thotë Doriani sa doi për çmimin e vezës, secili e di, ka pensionistë që thonë më bëm gjysmë kilë djathi, i thotë se është rëndësishme të bëj pjesë nga, pritet një cop një çik më pak. Do të thonë në këtë nivel jemi, mua më shqetëson si qytetar i këtij vendi niveli jashtëzakonisht i lartë i emigracionit. Më shqetëson që sot më duket kemi rreth 17% pensionistë në raport me popullsinë. Në 2070-ën projeksionet thonë që do jenë 40%. Dhe do të thënë imagjinoni se çfarë të ardhme ka Shqipëria dhe si do i mbuloj pensionet. Më shqetëson që paga minimale që u përmend këtu në Shqipëri, edhe pse është 400.000 lekë, është shumë e ulët sot. 360 diçka marrin ata në dorë, se kjo është pagë bruto, ndërkohë që në Maqedoninë e Veriut është 542 euro. Në Serbi është 523 euro. Ne lexojmë vazhdimisht raporte statistika ndaj këtij. Tirana është një ndër qytetet më të shtrenjta në Evropë, krahasimisht me të ardhurat që ne kemi. Më shqetëson vlera pronës. Kur do? Është rrit vlera pronës. Përmendet çdo dy fjalë nga. Për ata që kanë, po, dakor, për ndërkohë që 50.000 apartamente mund të kenë. Për ata që shesin është fjala. Po, dakor, që rrim bosh. Më shqetëson tani për të përmbledhur testi i PISA-s që jemi të fundit. Gjithë të progres që kemi arritur, kjo është, domethënë, alarma më e madhe pas emigracionit është se çfarë jemi duke punuar në arsim, çfarë jemi duke bërë ne me edukimin. Se si do të arrisim ne produktivitetin në ekonomi, nëse nuk do kemi njerëz të kualifikuar. Do kjo nuk ka nevojë për një shkencë të madhe, këtë e kuptojnë gjithë vendet e zhvilluara të botës, kanë kualifikim. Bujqësia që u përmend këtu. E kemi me rënë, një vit në shkuar gati ishte 1% më pak në të GDP-s në raport me një vit më përpara, përveç se është një bujqësi me një produktivitet jashtëzakonisht të ulët, se angazhon sipas statistikave rreth 35% të fuqisë punëtore. Ka ende kronika ku janë duke punuar tokën me parmend me gomar, ishte njëri në diku në Gramsh para një viti, ka mbet në mendje ajo kronikë. Tjetër, kjo rritja ekonomike u përmend një moment, por për ta riktheksuar. Rritja ekonomike që natyrisht është e pamjaftueshme për nivelin e Shqipërisë, vjen edhe nga sektori ndërtimit. Dhe ne sot e kam rifreskuar statistikën, ne jemi vendi i çuditshëm, domethënë rritja e sektorit ndërtimit është 2 apo 3 herë më e lartë se vendet e rajonit. Pa le po ta krahasojmë me sektorin ndërtimit në vendet shumë të zhvilluara pra gjermanisë. Policia paksohet. Domethënë dhe mbështetja ekonomisë tek ndërtimi nuk ka fare lidhje me zhvillimin e qendrës. Pra imagjinoni sikur ne ta bazojmë rritjen gjithmonë vit pas viti tek ndërtimi. Çfarë do ndodhi në këtë? Tjetër tek turizmi. Dëgjova një para disa muajsh kryeministin që synon ta çojë turizmin 30% të GDP-s. E çfarë? Dhe ko hyra dhe parë sa statistika, Spanja, vendi i parë në botë për turizëm, e ka 10%. Pa marrë parasysh pastaj sa e ka zënë Spanja. Okej, okay, vendet e mesdheut e kanë diku rreth 20, apo jo, ndoshta 30, po vetëm më shumë se sa 10. Unë 10 statistika ishte serioze. Ka dhe industri 10% turizmi. Ku tjetër, a i marrin parasysh këta kostot që sjell turizmi? Në kuptimin qoftë cilësisë punës, se tashin verë, ato njerëzit atje punojnë të rinjtë edhe nga 16 orë në ditë, dhe këto nuk janë manipulime. Shkoni, bëni hulumtime dhe shikoni. Tjetër, është puna sezonale, çfarë efekte ka, se thua në mirëqenien e shoqërisë. Tjetër, se janë dhe i fushës, impakti mjedisor, a llogaritet?
që natyrisht mund ta shikojmë një herë, por në dekadat e ardhshme ne do shikojmë si thuaç pasoja të rënda mjedisore, sidomos në bregdetin tonë. Gjitha këto duhen parë në totalitet, në kompleks. Qartë. Dhe sa më parë të largojmë. Të bëjmë një analizë më të plotë. Pa fol për korrupsionin, pastaj që është me radhë. Publicitet, rikthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt në Frontline, flasim në më shumë se sa 1 orë e 20 minuta për rritjen e pagave, për ekonomin, për ndikimet që kanë pasur, në një korrik vetëm pas pak ditësh do të hynë në fuqi rritja për pagat e punojnësve të administratës publike, por ndërkohë tani do fokusohemi shumë shkurtimisht tek sektori privat dhe do doja të kisha komunikimin direkte me zotin Spahiu i cili vjen në komunikim via Skype për të kuptuar pikërisht të diferencën dhe ndikimin, pse nuk ka një ndikim të drejt për drejt, pagat e mesatare bruto në privat, ja e shojmë në grafik, janar-mars 2023 janë 60.943 lek, ndërko në janar-mars 2024 ka vetëm një rritje për 8.000 lek, është gati 68.686. Pra, 7.723, vetëm kjo është diferenca, ndërkohë që ishte pëmpuar kaq shumë që rrogat në shtetë do të rriteshin. Zoti Spahiu e dua në këtë momente, nëse e kam, e gjia të lutem. Po, zoti Spahiu, pse nuk ka pasur një ndikim, pra pse nuk e ka ndjekur privati këtë politikë që ka ndjekur sektori shtetëror për rritjen e pagave? A kemi të bëjmë me pagesat me dy bilance? A kemi një marrëdhënie ndër personale me pundhënësin dhe punëmarrësin? Cilët janë faktorët sipas jush që nuk e kanë shkuar të ndjekin një ritëm? Është shumë e vështirë të thuhet se kemi një statistikë dhe të dhënë të saktë në lidhje me rritjen e pagave në sektorin privat, sepse është e sigurt që informaliteti është në një përqindje jashtëzakonisht lartë. Si pas instatit, thjesht për ta saktësuar, është 68.000 lekë të reja, aktualisht. Paga mesatare. Mendoj që nuk mund të merret fare për referencë. Kjo nuk mund të merret fare për referencë. Sipas të gjitha studimeve, arrin nga 35 deri 50% e pagave në sektorin privat janë informale, që do të thotë mund të jenë të pjesme ose të plotë. Nuk kontribuojnë në sigurime shoqërore dhe në tatime. Po, pra, sigurisht, pra, që do të thotë zyrtarisht figurojnë në paga minimale, dhe një pjesë tjetër e marrin në dorë. Do thotë ka më shumë të varfër. E dyta, nuk ka një legjislacion të përcaktuar për detyrimet në lidhje me minimumin e pagave. Që do të thotë, nëse në Gjermani apo në vendet tjera europiane vendoset një standard, vendoset edhe për sektorin privat, edhe për sektorin publik, për administratën. Po ta shikojmë, orientimin Shqipëri është vetëm për të standardizuar dhe të rritur indeksin në administratën shtetërore, sepse aty është burimi i votave, ajo është bara elektorale që ka partia në pushtet. Jo vetëm kaq, po, se s'dua ta anashkaloj, po ne harruam pjesë të parë një element shumë të rëndësishëm. Pas pandemis, në të gjitha vendet europiane të cilat kaluan periudhën e pandemis, pati reduktim të kostove dhe burimeve njerëzore në administratën publike. Vetëm në Shqipëri ka pasur rritje të administratës. Shqipëria ka një administratë ineficiente, që do të thotë, si pas një studimi që unë kam pasur mundësi të njihisha disa vite më parë, në administratën shtetërore shqiptare nuk punohet më shumë se 2 orë në punë eficiente. Që do të thotë vetëm 20% e administratës, 20-30% e kohës është eficiente dhe 70% është tek prisë. Pra, tani ka një ide për ta reduktuar aktualisht. Në administrata shqiptare punon kafove. Ajo që ndonë në Shqipëri është fenomen tipik, unik shqiptar. Kafet janë të dyndura me zyrtarët e administratës publike. Në Shqipëri nuk punon. Në Shqipëri paguan kotë. Dhe e gjithë kjo reformë duhet kishte nisur nga një reformë e cila duhet fillonte nga ulja e Kosovës. Kush është ulja e Kosovës? Pas pandemis, që gjatë pandemis dhe pas pandemis filloj që shumë punë të ishin home office, punoj me rritjen e teknologjisë,
u eliminuan shumë kosto në administrat. Tirana ka administrat sa Pekini mu. Kjo është një qëmëndurie e jazakonshme që do ndonë të Shqipëri, dhe më të në. Në popullësi jemi aqë pak dhe kemi një administrat aqë të fryrë, dhe nuk në gjdo institucion, në gjdo vit bugjetore, institucionet prezentojnë një bugjet të ri i cili është gjithmonë në rritje për të punësuar sa më shumë njerët. Puna në Shqipëri, vëndi punës e qokë, nuk është meritokraci. Se tani po vim dhe nga disbalancën tjetër, që njerëzit të cilët janë profesionistas nuk begenisit më kënë në administratë. Nuk fiton as para dhe nuk fiton as karierë, nuk fiton as në profesionin tënë. Ti, vetëm humbet, humbet të gjitha fësitë tua profesionale duke punuar në administratë, në çdo lloj aspekti. Dhe kjo sa vjen e thellohet si problem. Dhe po ta shikojmë, dhe kush është, tani kush është disbalanca? Disbalanca tjetër është ta duan të bëjnë reformë në sektorin publik, në administratë dhe sektorin privat asgjë. Dhe është futur një kolaps total çështja e reformës në sektorin privat. E para mbytet nga informaliteti dhe çfarë ndodh? Se vinë zgjirë këto, se do vinë të pjesa tretë. Janë paralel, po. Duke pasur informalitet në sektorin privat, duke u paguar parat kesh dhe duke mos derdhur kontribute. Tani, si do mbajnë 6.000 pensionistë, nga do dalin? Nga do dalin parat, të më thënë, se në Shqipëri bëhet ajo llogaria, punojnë 50.000 e mbajnë 500.000. Nuk funksionon kjo. Pra, jemi një shteti dobërt me një kuadër ligjor të cilet e ke jashtë kontrolit tërësisht sektorit privat, ku me qëllim, ku pa qëllim, ku nga dobësia, ku nga pa aftësia, dhe të gjitha analizat që ne mund bëjmë, qoftë ligjore, qoftë financiare, na dalim të gabuara, sepse ne nuk kemi as datat e sakta në lidhje me rritjen reale që është bërë në indeksimin apo në rritjen ekonomike apo në rritjen e paga në sektorin privat. Më fajnë e si ju mora në kohë. E qartë, kishte diçka përçtuar zotit Eliti, po? Jam shumë dakord me të që thare zotit Spahiu, në vijim të saj, cilë është problematika sot? Problematika sot është që vetë thënë nga goja kryeministrit, me zëdhe me figurë, kryeministri shpetë, ondë i rris paga të sektorin publik, për t'i bërë presion sektorit privat. Nuk është këtë dhe tyre e shtetit. Kjo është levizje gabuar. Dhe tyre i qeverisje normale, që me ndonë për njerëzit, do t'ishte qëfar politika është dhe qëfar iniciativa është do të marru si qeverisje, për të rritur produktivitetin e sektorit privat, për të rritur produktivitetin e punojzve në sektorin privat, për të rritur fuqinë e sipërmarjes dhe biznesit, për të rritur shëndetin e sipërmarjes dhe biznesit. Asë një ato nuk ka për qeveria. Për kundra zi, kemi masën e fundit, të profesionistëve të lirë, edhe ata të pakët të cilët nuk taksoheshin me tatimin për të ardhurat, se çdo lloj takse tjetër ata e paguajnë, edhe tashmë ata janë futur në taksimin 15-23%. Kosto shtesë për ta. Dhe kemi 8.000 sa biznese që ishin të deklaruar si profesionet të lira, profesionistë lirë, që kanë shpallur faliment dhe kanë deklaruar mbylljen e tyre. Pra qeveria nuk duhet të thotë, unë do bëj rritjen e pagave, duhet ta mendoj, jo ta thotë. Zdo ta mendoj që unë do bëj rritjen e pagave me qëllim për të bërë presion privatit. Dhe kjo është deklarata e thëmë disa herë nga kryeministri. Për të rritur konkurueshmërinë, jo presion privatit. Për të rritur konkurueshmërinë. Jo, ka, kryeministri ka thënë, do rris pagat në shtetë, që këshu dhe privatit të të detyrohet të rrisi pagat. E bëj presion të ndaj privatit, është deklarata e ti. Si e rritë konkurueshmërinë? Si e rritë konkurueshmërinë? Si e rritë konkurueshmërinë? Nuk rritët, shiko, dhe të kejtë diçka për konkurueshmërinë rritët kur ti rritë produktivitetin. Dhe nuk duham që të bëjmë... Konkurueshmërinë, konkurueshmërinë rritët kur ti bën masë, bërë masat, për të rritur produktivitetin. Qfar produktiviteti keni rritur ju në 11 vite qeverisës tuaj për administratën publike? Ska, cilët e tregusit? Cilët e tregusit? Investuar në administratën publike, në shërbime publike, po investuar. Për zyra më të mira, po keni investuar. Për kultuqe më të mira, po keni investuar. Për ambjente më të bukura, po keni investuar. Po si shpjegohet pasaj që është rritur numri punojësit administratës, qose që ka investuar dhe produktivitet të tyre është rritur, ndërkohë që populata shunur? Si shpjegohet kjo gjë? Nuk ka shpjegim kjo gjë. Pra, nuk ka shpjegim. Është një nga vendet me progresin më të madh për sa i përket. Si prapë kthehet është progres, do cilit progres, kujt? Në cilën fush? Në shërbime. Në cilën fush? Në bujqësi. Se tham, desha thosha edhe diçka për bujqësinë. Bujqësia shqiptare sot. Është e fundit në rajon për sa i përket subvencione, e fundit. Për më tepër përveç saj, i vetmi vend në rajon
që ka skemën vrastare të diferencimit të VSH-s në hyrje dalje. Dhe buqë të kuptoj shumë mirë dhe gjë. 0,20% që rritë automatikisht kostot me 20% të fermerit shqiptarë, që do thotë ke favorizuar produktet e importit, ata 5-6 importusit, vetëm qeveria shqiptare ka bërë dhe gjë. Pra ndaj sot në marketet dhe në turizmi shqiptarë, këta turistat që vinë, ore hanë domate kastraveceta, ore hanë ta ushqime shqiptare, si është e mundur që prodhimi bujësia rezulton me minus, me ullje, ndërko që nga uriska me miliona numri turistave. Gjithë do thotë që këta vinë marit ajer shqiptar, thithin ajer të Tiranës, që është 18 herë ndotur, më ndotur, se norma dhe rejua e topëshës, po diskurs tjetër këtë, por ku vje purat e konsumi, nuk konsumojnë kulinari shqiptare. Konsumojnë produkte importi, domate importi, miqin e importit, vezin e importit, specin e importit, djathin e importit. Shkojnë markete që bëjnë pazarë në ti. Ke një parvaz produkte shqiptare, ke një 10 të tjera pasaj produkte importi. Kjo është ekonomia shqiptare revitalizuar. Kjo është ekonomia zhvilluar. Kjo është falimenti pra. Kjo është falimentimi i ekonomisë shqiptare dhe rënim. Më pak banor, dhe barova zoti Preçi, më pak shqiptar në Shqipëri. Të ngarëm me 24% numri maturantëve, nuk ka tregues më vrastar se ky. Maturantë, e ardhmë e kombit, 18 vjeçarët e kombit. Ka rënë me 24% numri i tyre. Skandal. Nuk ka rënë me 4, me 44%. Edhe lufta seri nuk ka rënë me 44%. Vetëm Shqipëri, vetëm ju ishit të aft që ta rini të bënit, që tulin numrin e maturantëve. Dhe ti çon shqiptar, nga 2.9 milion banor, ti çon 1.5 që arrani sot. Dhe përsërisë edhe një herë, ju keni të dështuar në çdo sistem, në çdo fushë, se të janë shifrat zyrtare të shtetit shqiptar, por ama, më vrastar akoma përsërisë edhe një herë. Të thoni unë marr këto masa për detyruar sektorin privat, kur sektori privat sot vuan për fuqi punëtore. Dhe vuan për fuqi punëtore, i keni parë, do të thonë unë po shpjegoj tash. A kupton, le ta çë diskutojmë tim deri në fund. Kur juve sot, jeni sot kur dalin tabelat që të bëjnë meme nëpër Facebook, nëpër Twitter apo në Instagram, thonë 1000 euro pastrusja, ku pedagog kanë dhënë pedagog është zonia përballë. Doktor shkencë, doktor shkencë shon. As 1100 euro ka rrokën ai. Tani ka marrë konfidencialin në publicitet. Jo, mos e kosh. Shiko, në sektorin shtetëror nderuar, nuk ka evazion, evazioni në pagë është zero. Është zero evazioni pagës, se pagat vendosen në VKM. Në sektorin privat, në sektorin privat, në sektorin privat, funksionon të rësisht ndryshe. Kur ti informatet e këtë pakte me 20%. Dhe më pak se 50.000 lek një pedagog. Dhe qka që duhet të sharuar se takon, spari komentin e Besniku, të Krishniku, dhe të Dorit, se takon problematikët që ka administrata dhe ekonomia, unë si eshtë një presjet, dojtë njëtë në pikë pamje. Sa i takon raportet midis sektorit publik dhe sektorit privat? Janë konkurus vetëm për shërbime të ngjashme. Kompania Tirana DC është kompani ndërtimit, është konkurus me kompani të ndërtimit në Shqipëri, dhe pse prodhon 4 milion euro në sa ka prodhuar për 5 vjetë. Jo, ka marrë nga bugjeti bashkis 4.2 milion euro. Ka prodhut zero. Po pra, këte këte po të përshë konkuruse nëse janë në njëtën sektorën, shpërdorim. Në shpërdorim, konkurenza është një njëtën maksimale. Ajo që ka vlerë në këtë rast është që rritja e pagave të sektorin publik është përkthyer, përdor këtë fjalë, është përkthyer në presion mbi të punësuarit në sektorin privat. Për të prodhuar më shumë njësinë e kohës, është përkeqësuar statusi social ekonomik i tyre në një kohë që sektori privat është në nevojë për fuqi punëtore. Në të njëjtën kohë, hapja e dyerve për ekstra komunitar deri tek historia e Shëngjinit me pranimin e emigrantëve që kapënuret italiane, ndërkombëtare e tjerë, krijon një problematik të re që lidhet përsëri me fuqinë punëtore. Unë nuk shoh 3 vitet e fundit asnjë lloj mësimi të nxjerr nga përvoja e pandemisë, puna në shtëpi, përdorimi i teknologjisë e tjerë. Unë nuk shoh asnjë politikë që stimulon robotizimin, përdorimin e teknologjisë avancuar e tjerë. Unë nuk shoh përshtresat më në nevojë, siç është industria fason, që është e goditura edhe politikave që janë ndjekur për tolerimin e pastrimit të parave dhe penetrimit në ekonominë të parave me origjinë informale dhe kriminale, që shfaqet tek ndërtimi, lojërat e fatit etj. Nuk shoh ndonjë përpjekje që këtyre kategorive vjen ndim, që të kemi prodhime të markës shqiptare. Tajlanda, Malajzia, Vietnami, vendet që kanë prodhuar me makje Ladora, me punë krahu, mas 7-8 vitesh, 10 vitesh kanë pas prodhimet me emrin e tyre. Nuk këtu mungojnë politika të tilla, por i hapet rruga në mënyrë që
oligarku X, oligarku Y, të marrë punëtorë të lirë, dhe ajo çfarë bën? Rrit presionin mbi vendasit, shtyn boshatisjen e Shqipërisë. Dhe largimi nga vendi është forma më e lartë e reagimit demokratik, e reagimit social, e reagimit politik të njerëzve kur shohin mungesë shpresë dhe pamundësi të sigurimit të mjeteve më të domosdoshme të jetesës brenda vendit. Pensionet, lutem Regjen, nuk kam më kohë për këtë se duhet të diskutoj për pensionet dhe Marka. Një muaj e ca për para, doli Ministri Ekonomisë dhe tha, po negocim, tha, me qeverinë e Filipinës, për cilë 20.000, për cilë deri në 20.000, që tha, pra, te kuptoni ku kime arrit, pra s'ka punëtor shqiptar, nuk ka njerëz, nuk ka banor. Po, Marka do të nisi me... Ta bëj një koment për pjesën e parshme, edhe më shumë dakord me... Shumë dakord me çfarë u tham herët në raportin publik-privat, por e që Partia Socialiste mbanë emrin e majt, vlen që ta risjellim këtu çështjen e sindikatave, se u faktu që pagat kryesisht vendet perëndimore janë se rezultati negocimit tripalësh, ku njëra nga palët është sindikata. Por këtu Edi Rama personalisht është angazhuar në më shumë se një herë, duke si thuar, duke demotivuar punëtorët shqiptar që të organizohen në sindikata. Kujtojmë këtu deklaratet e tij me kryeministrin Renzi në atë kohë, erdhi në Shqipëri, investoni se nuk ka sindikata, dhe e shikojmë mes Tiranës se si është e mundur që njërë në muaj, madje maj ishte i përgjakshëm për punëtorët. Po, minjera, në Tiranë, punëtorët në skela. Tashmë janë punëtorët nga skelat që janë numrin e parë të vdekjeve, të vdekje në punë. Tashit kalojmë tek pensionet. Po, tek pensionet, me njëherë të darë në marrin bashkë, të lutem. Kryeministri Rama ka demotivuar, thua ti, sindikatat. Kryeministri po demotivon dhomat e tregtis. Ka dhënë ligjin dashni për të diskutuar. Po të shuar dhomat e tregtis. Dhe për ti përshëndruar, për ti përshëndruar të tëra në një dorë. Reagoi ambasada amerikane sot. Se këtu me këtë tendencën për të... A është e vërtet zonë që ka thënë s'ka sindikata këtu? Gjithka që bënë qeveria... A është e vërtet që ju ka thënë Bangladesh? Jo, ku kemi këtë jo? Sindikatat janë një çështje që mund të... Zoti Rama, a ju ka thënë Rencit e janë investon Shqipëri se këtu s'ka sindikata? A ju ka thënë punëtorëve të Bangladeshit, ju jeni të mirë, nuk bëni llafe si këta shqiptarë? Nuk dini të luftoni. Po çfarë? Më retorika e kryeministrit ka... Po kodin e punës e respektoni ju... Si pa tjetër, vetën në muajnë maj kanë vdekur 5 punëtorë Shqipëri, mund të shmangishin, kanë rënë nga skela në Tiranë, mund të shmangishin, jo pa tjetër, njerës, kanë vdekur njerës. Këto raste mund të egzistojnë dhe mund të nxjerrin dhe me deduksion në një mangësi që mund të ketë edhe zbatimi i kodit punës. Por unë nuk e kuptoj. Por s'ka sindikata, nuk është që ka sindikata. Nuk dua të debatoj, dua të them opinionin tim, sepse është një çështje që po anatemohet gjithçka që bëhet edhe kjo duket sikur merr një empati për gjithë, për sipërmarrësit, për pensionistët, për punonjësit. Ku gënjyem ne të tre që folëm për këtë? Lutem ta dëgjojmë pak, ta përmbarojmë mendimin e. Që në asnjë moment këtu nuk kemi thënë që ne kemi bërë gjithçka lule, gjithçka të mundshme. Ndërkohë me gojën tonë çdo ditë kemi thënë që është bërë kjo, po kjo mangësi që ndron këtu. Administrata ka mangësi të cilat vetë ne i shprehim, por ta anatemosh një administratë, ta bësh atë totalisht ineficiente, të mohosh që ka një digitalizim të shërbimeve, të thuash që kjo është një administratë e fryrë dhe punon vetëm 2 orë në ditë, është të biesh në kundërshtim, edhe me atë që vetë Progres Raporti thot për sa i përket administratës, Ritmet e rritjes nuk janë negative, pra janë të vogla, po janë rritse. Dhe ndërkohë, mu morë fjala dhe thua që unë thash që ka rritje ekonomike, pra për të përsëritur edhe, për të rikthyer edhe njerë, nuk ka një presion, nuk ka një presion mbi sektorin publik,
por ka një stimul, për sektorin privat, ka një stimul për të rritur konkurueshmërinë, për ta bërë tregun. Po, po, e ka thënë dhe ka bërë shumë mirë. Pse nuk e keni një fjali? Pse nuk e keni një fjali? Kryeministri është edhe në rolin politik aty dhe mund të përdori jargonin e ti, dhe mund të përdori jargonin e ti. Por qëllimi është për ta bërë, po pse ata njerëz që punojnë në sektorin privat, nuk kanë... Ka folur si kryeministri, ka folur sekretari PS-s. Ka folur si kryeministër dhe ata njerëz nuk dua të bëjmë zhurmë në respekt të sekretari Partisë Socialiste, bëj çfarë doja. Në respekt të dëgjuesve nuk duam të bëjmë zhurmë. Tani të atë të marrë qartë të mos kesh fjalë, të mos kesh asnjë fjalë, bujësi për të ushqime bio këtë merat. Tu është shtuar të anatemosh informalitetin, evazionin dhe mos kesh asnjë fjalë që kjo sipërmarrje praktikisht do duhet që të përgjigjet pak ligjshmërisë, me gjithë mbështetjen shumë të madhe që mund të marri, por edhe ligjshmërisë do duhet që ti përgjigjet dhe nuk mund të bëjmë empatin me sipërmarrësi sepse nuk mund të bëjmë empatin me sipërmarrësi dhe nga ana tjetër të akuzojmë qeverinë sepse ka informalitet dhe ka nën deklarim, të pagës. Pra ju aty fishoni, prefishoni pra, edhe thoni mbylli gojën i thoni sipërmarrjes, mos u. Dhe nga ana tjetër, po, nga ana tjetër ne kishim të gjitha sipërmarrësit. Ne kishim të gjitha profesionistët e lirë. Ne kishim të gjitha profesionistët e lirë. Praktikat korruptive, në cilin vend? Ne kishim po prapo përgjigje. Ne kishim siç e keni bërë ju, normalisht do rritet evazioni. Ne kishim profesionistët e lirë, të cilët po, këta profesionistët e lirë përfituan nga një boshllëk në ligj dhe dolën nga listë pagesa dhe u futën në marrëdhënie kontraktuale dhe paguanin zero taksa. Dhe paguanin zero taksa. Zero tatim mbi taksa. Po, okay, taksat ndarën zero tatim paguanin njësoj si tatim paguanin njësoj tatim si një që kishte një bar, një kafe, një këpucar, një punonjës. Pse këta kush kjo barazia fiskale këtu në këtë rast? Kur ti një profesionist i qajmë mali një profesionisti. Dhe si ka mundësi që ne kishim vetëm 7 profesionistë të lirë. Kishim vetëm 7 profesionistë të lirë me 4 milion dhe shkuam bi 320. Atëherë, kjo ka qënë qëllimi, pra të shkojmë të dalim nga informalitetit, të ikim nga në deklarimi, të bëjë konkurues të regu i punës, dhe këshu që praktikisht, ka kjo është ajo. Unë, kam një komend tjetër me profesionet e lirë. Kjo taksim do të arrisi informalitetit. Kam vetëm 10 minuta. Sa herë që ashpërsohen masat fiskale? Dorian, më fal profesor. Sa herë ashpërsohen masat fiskale, sigurisht që ka tendencë për të rritur informalitetin dhe evazionin, por kjo nuk do të thotë që le të shkojnë profesionistët e lirë se mund të marrin edhe 20% tatim. Dhe disa kishte vite 2013. Shumë mirë. Tek ka më të lartë se 2013 raport. Shumë mirë. Një fjali të lutem, përcil edhe markat lutem fjali të pensionet menjëherë. Kam përshtypjen që kemi shku largë në ndërhyrje në këti grupi social. Jo ashtë për peshen që ka në të ardhat bugjetore, se sa për faktin që po ignorojmë investimet që kryen për kualifikim, po barazojmë punë dhonësin me punë marësin sa të akonë përgjësive, dhe po ignorojmë edhe rritjen e vetë me të rëndësishme në aspektin fiskal, që është fiskalizimi. Edhe pse me kosto, raportimi online është nga të gjëra që do të mbahet mend dhe do të ketë efekt në të ardhmen. Po kalojmë në shpenzimet njohshme dhe panjohshme, një kohë që nëse transaksionet kryhen online, çështja është e zgjidhur. Dhe nuk futet kush të bëjë analizë, çfarë ndodh me arkitektët, që janë 3-4 studiot vetëm që marrin projektet, nuk po them për profesionet tjera, dhe praktikisht në vend që të nxisim konkurrencën, të rregullojmë urdhrin e mjekut, urdhrin e infermierit, urdhrin e psikologut e tjerë, të mos i përdorim si parcela partiake, bëjmë të tjetrën që marrim shkopin dhe u bim në kokë të gjithëve, në një kohë që praktikisht çfarë bëjmë, po ju mbyllim gojën dhe atyre 5 vetëve që flasin. Janë. Marcela, nëse do më lejosh 2 minuta gjithmonë të ndërpresim për pensionet. Do nisim tek pensionet. Po, tek pensionet. Okej, mirë, lutem regjian. Okej, walli 4 ti referohemi. Të ardhurat mesatare të pensionistëve të qytetit në vitin 2022 ishin 18615 lekë në muaj, të ardhurat mesatare të pensionistit për vit në fshat. Për vitin 2022 ishin 10888 lekë. Lutem regjia wallin 5 edhe 6 të dy me radhë. Ke edhe vitin 2023 mesatare në nivel kombëtar. Ka dalë? Po, 15600 lekë të reja në nivel kombëtar.
Okej. 39%. Atëherë. Në zonat rurale janë 96.418 qytetarë me një pension në masë të ulët, teksa rreth 86.000 gëzojnë pension pleqërie, 5.636 invaliditeti, 3.880 pension familjar dhe më pak të aksidentuarit në punë. Pensioni mesatar për këto kategori vjen nga 1.884 lek për familjarët deri në 11.051 lek për pensionet e pleqërisë, por me masë më të ulët se 150 euro kave në qytet, ku qytetarët që kategorizohen përfitues për pensionin familjar marrin një shumë deri në 8.558 lek. Lutem dhe wallin 7. Pensionet në Europë, çfarë ndodh tani? Se mbasi pam këto shifra, do shohim ca shifra në Europë. Në vitin 2021, shpenzimet mesatare mujore bruto të pensionistëve veçorisë për përfitues brenda BE-s variuan shumë nga 2575 euro në Luksemburg deri në 226 euro në Bullgari, me mesatarin e BE-s që përqendron rreth 1224 euro, duke përfshirë më të gjerë Shoqatën Evropiane e Tregtisë së Lirë dhe vendet kandidate për NBE, Islanda raportoi mesatarin më të lartë 2762 euro, ndërsa Shqipëria kishte më të ulëtën 131 euro. Po, për ta pasuruar dhe më tej me disa shifra tjera që i kam nxjerr. Kemi dhe formulën e pensioni mesatar pra në Shqipëri, me gjithë se ishte vetëm për qytetin, po qytet fshati është 170.000 lek. Ndërkohë në vendet e rajonit, në Serbi, mesatari po flas 318 euro, Malizi 361 euro, Bosnia 275 euro dhe Maqedonia e Veriut 311 euro. E thënë më thjesht, pensioni mesatar Shqipërisë është 50% më i ulët se veç zonja do që të krahasohemi jo me Danimarkën, por me vendet që kemi rrotull. Vazhdojmë me disa dhëna të tjera. Në vitin 2014, pensioni pleqërisë në atë kohë, në total 28% e pensioneve ishin pjesëshme. Në 2023-shin 50%. Pra, një në dy pensionist sot nuk merë pension të plot. Merë 50% e pensionistëve marrin pension pjesëshëm. Kjo është problemi i viteve 90, tash i themi tash. Jo, dakor, dakor, po themi një sekondë, mos e ndalni Dorian, ti mbaroj pak këto, ta mbaroj pak këtë shirim ato që ka përgjigje. Ta ngarkoj pak, jo, lutem, do dalim tek, jo, do të ka përgjigje. Një sekondë, dakor, do dalim tek. Sot, sot se u përmend në zoti Preçi, pensioni mesatar, pra vetëm për vitin 2023 është gati 160.000 lekë. Që është më i ulët se mesatari i përgjithshëm me rreth 11%. Pra, njerëzit që dalin sot në pension, marrin më pak pension se mesatarja e përgjithshme. Pra kemi një regres të përgjithshëm. 2014 në vitet e kontributeve 33.3 vite. Sot 26.8. Dhe ne kemi qenë në një fushatë dhe është e frikshme. Unë e kam bëjtë me prindit e mi në Shqipëri, shteti, administrata e gjitha kohëve nuk ruan vitet e punës të njerëzve. Ka më mira pensionist që ju janë ngrënë vitet dhe kjo është e tmerrshme. Dhe tani duhet vinë dhe te kjo. Jo po fajta administrative, edhe me libreza atje nuk i gjen dot vitet për pensione. Punojnë 1.2 vet, të tregon dhe informalitetin shumë të lartë për të mbajtur 1.17 po e rrumbullakosa. 1.17. Për të mbajtur një pensionist. Ndërkohë në Europë, në vitet 60 ka qenë 6 dhe në 7 punëtor për një pensionist. Në vitet, po mi ta kuptoj njerëzit ku jemi, i lutem, kur ta merrni fjalën, në 2015 3.3 në Europë, pra ne po shkojmë drejt një katastrofe të skemës së pensioneve. Kështu që duhet... Reforma pensioneve që morë në 2015, duhet dështuar. Dhe unë duhet të ambyll me... Betëm të lutem, të ambyll pak. Dhe qëfar bën Edi Rama me subvencionet e pensioneve? Është këtu një kriminale që nga vitin vit vjen dhe i ullë. Në vënd që se tiris, në 2021-shin ka dhenë 230 milion euro, ose 1.5% e GDP-s, në 2022-shin ka dhenë 193 milion euro, më pak, 1% e GDP-s, subvencioni i shtetit për të mbuluar pensionet. Po, nga vitin në vit, qeveria kursen paguan më pak para për të mbushur skemën. Jo, nuk është hiç pozitive, sepse pensionistët kanë nevojë të blejnë ushqime dhe shportë zonjë, dhe të ushqejnë dhe të jetojnë në mënyrë dinjitoze, dhe unë po e mbyll tani, prandaj dhe minimumi jetik është i nevojshëm në radhë parë, jo për pagën minimale, se ne duhet të synojmë paga dinjitoze, por të paktën të zgjidhë problemin e pensionit social 80.000 lekë, sot si mund të jetojë një njeri me 80.000 lekë të vjetra në muaj, unë këtë nuk arrij dot ta imagjinoj.
vetëm në një saktësim, nëse bëhet fjalë për transferimin nga buxheti i shtetit në kompensim të skemës së pensioneve, kjo ka ardhur duke ulur që tregon që kjo ka arritur me këmbët e veta, pra jemi të varfër me këmbët tona. Jo, për shkak të rritjes së të ardhurave kontributive, do duhet gjithnjë dhe pak që shteti të nxjerrë nga xhepi vet para për të mbuluar deficitin. Po ai keni përmirësuar standardin, Kjo ishte shumë e drejtë kjo që that ju, po ishte në kuptimin pozitiv të gjithë, që është shish pozitive, se shteti duhet jetë social, duhet mbështesë njerëzit nevojë. Jo, e keni shumë gabim tani. Çështja e pensioneve, me gjithë ndjeshmërinë e pafundme që ka, sepse do të rriste ju pensionet tani para zgjedhjeve mundësisht. Sa do rriten? Do donim që të shkojnë minimalin çike. Një muaj do i, një muaj para. Do donim të rrisim pensionet. Do donim që të rrisim pensionet. Jo, nuk ka një datë që do rriten pensionet sot. Kam afër zgjedhjeve se. Po çështja e pensioneve. Do rritet apo jo? Duhet të kuptoj, pra është duke diskutuar pas rritjes së pagave pensioneve. Le të lutem sa do jetë pensioni minimal? Tani jo, nuk kam një shifër për diskutohet 180.000 lekë. Sa do rritet pensionet të vit dhe kur do rritet, çfarë muaj? Në cilin muaj rritet pensionet? Në ditën e zgjedhjeve. Dorian, të lutem tani të diskutojmë si deputet e Komisionit të Ekonomisë që i bën debat për buxhetin e ditës. Është e shkruar kur do rritet. Atëherë, si vitet e tetor, në 1 tetor, jo jo rritje, jo ti gabon konceptin. Tash e diun si opozit. Jo, jo, do bëhet rritja pensionit. Po ti më the indeksimin. Një sekond pra, duhet të më thuash në tetor indeksimin, jo rritjen, sepse tani po përpiqesh. Do indekson apo do të rrisni tetor? Atëherë, indeksimi është një gjë dhe rritja është tjetër. Sa është fondi i tij për rritjen e pensioneve? Atëre indeksimi është një gjë dhe është komplet tjetër. A mos në buxhet është ashtu? Po, po tash na bëj tolira financiare se dimë mirë se ju tash. Në buxhet, po sepse sa është fondi këtë vit i parashikuar në buxhetin e shtetit? 4.5 miliardë për rritjen e pensioneve. 2 miliardë për bonusin. Sa është? 4.5 miliardë për indeksimin. 4.5 miliardë. 4.25 miliardë. Dhe 3.2 miliardë për bonusin e fundvitit. Dhe ky është kompensim. Sa përkthehet? Po, si sa përkthehet? Sa përqind? Dhe kjo shkon. Sa përqind do rritet pensioni në 10 orë? Në pensioni rritet. S'ka ndonjë filozofi të madhe. Rritet me metodologji, me indeksin e shportës që ti e përmend pak më parë, po hyn në këtë pjesë, po mund të shkoj me indeksin, është vjetor. Indeksimi bëhet vjetor dhe i referohet llogaritjes që bën instat. Pra me sa do të arrisë ti pra, ora ta kuptoj pensionistët. Është indeksim, njëri ka pensionin 150 lekë. Në qofse, sa do të marrë shtesa i për në qofse gjithë shporta është me 15%, 18%, sa është llogaritur, ajo është rritja vjetore që i bëhet. Pra, po thoni që shpimet e shportës po, arritet 15%. Shporta aq sa do ta llogarisi ajo është rritur aq sa do ta nxjerrë indeksin. Po aq sa do ta rrisin, jo nuk e mohova. Indeksi i ditë kaluar, indeksi i kaluar vetë 100 lanë arti vitit. Jo, thash jo 50%. Pra, atëherë të kuptojmë thelbin e gjithë. Ne bëjmë dakordin. Një pension 150.000 lekë vjetra. Sa është pritshmëria për pensionistën që po na ndjek deri në këtë orë të vonë që po priste që të jemi për pensionistin është që do të marrë aq sa shtihet, aq sa të dalë. Nëse del 15% shporta, inflacioni i shportës, aq do të jetë edhe indeksimi. Pra është gjithmonë i lidhur me llogaritje. I kujt shporta, të cilit muaj thotë? Me muaj, me shtatorin kur rritet, do të rritet në tetor, do të rritet në bazë të indeksit që nxjerr i shtati në atë periudhë. Jo në një tetor, po s'ka vërtet. Kjo tregon se sa i lidhur rritet kur bëhet. Jo, atë rritet do bëhet në një tetor, sa dish atë thjesht. Po rritja është në tetor me indeksin e tetor. Edhe është një për të nxjerr në tetor. Po ti di shumë mirë që ka qenë në prill dhe është bërë tetor. Kjo është çështje. Pra vetë ju, fatmirësisht, dhe të falenderoj, po pranoni që çmimet e shportës, pra buka, djathi, vaj, shiqeri, mielli, do qumshi veza këtë rrap, po rritën rreth 15%. Se fakti që po e përmendë dhe ky është realiteti. Sa do të jetë llogaria? Këtë vit, pra në arkun e një viti, çmimet bazike, ato produkte që konsumon kryesisht pensionisti, familje me ditë ekonomike, aftësi kufizuar, që janë pjesa dërmuese sot të popullatës shqiptare, që janë të paktën 90% të popullatës, sepse sipas instatit të ndërruar, 90% e popullatës jeton konsumon si familje 800-900 lekë në muaj. Katër veta familje, kupton? Pra 200.000 lekë, 220.000 lekë persone. Okay. Kaq konsumon. Atëre. Pra 90% e familjes shqiptare. E ta çojnë kryesisht pjesën e dhunës e çojnë në ushqim, gjysmën e shportës pothuajse, në veshmbathje, në shëndet dhe çau gjej pasaj transport, telekomunikacion, ka telefonin të bëra. Është një pensionisti që ka një pyetje shumë thjesht. Kjo që po i referohet Dalia i në Kavaj. Kjo që po i referohet. E ka pensionin 150.000 lekë. Kjo në datën 1 nëntor. Ju, sa do ja bëni pensionin Dalias tim që ka pensionin sot 150.000 lekë? Ja pra 15% merret. Atëherë bukur. Tani qoftë po 50%, kur më thot zonja mua, kur më thot po pra se këtu është pra absurditeti. Se fondi për rritjen e pensioneve e nderuar Marcela është 42 milionë euro. Po.
Fondi total i pensionistëve, aktualisht sot pa rritjen, është 1.7 miliard euro. Dhe po ta marrësh ti të 42 milion eurosh, ta pjestosh për 1.7 miliard që harxhon sot për pensionistët e Shqipërisë, i bie rritja po ta rrisë sot e 4%. Tash i zoj vëllu 50%. Tash nuk ka na bëri fare pra. Se po thua 4 dhe 5%, hajde bën sa ty aty jemi. Po 4 dhe 15%. Indeksimi është vjetor. Dhe kjo është përndarje në gjithë vitin. Dhe buxheti vjetor është më zonj. Po, është buxheti vjetor. Po, pra, dakord, është buxheti vjetor. Llogaritë në bazën e një kuptimi qytetar. E kuptoj shumë mirë qytetarët, se çfarë do të thosha unë. Atëherë të them vetëm diçka. Tani dajë se 150.000 pensione, sa do të shkojë? Indeksimi që bëhet është me ligj dhe është detyrim në bazë të normës inflacionit, indeksi që është llogaritë, që do të llogaritet në muajin që do të jepet indeksimi dhe rritja është një çështje tjetër. Pra, nuk ka rritje, pra, se po ta dush 50%, nuk ka rritje. Nuk ka rritje, ka indeksim 1, ka bonus në fund vit 2, dhe ka një paket. Pra, faleminderit që po respektoni ligjin, do të themi. Dhe ka një paket. Pra, ju rritje. Ka një paket. Sa është fondi? Do të bëj ka një paket e cila po përgatit. Edhe fundi fare. Marcela, dhe nuk flas më. Bën konfuz, jo një sekond. Ka vetëm indeksim, si në bazë të inflacionit dhe bonusi 5000 lekë sa mund të jetë në fund të vitit. Ai gjeli detin e vetit. Ka që 5000 lekë prezë vitit. Jo, se pritshmërit për pensionistët janë që do kanë një rritje. Të po përpiqem të shpjegoj që përveç indeksimit, përveç bonusit të fundvitit, është duke u diskutuar dhe një paketë e cila llogaritet në parësi. Po si do të thotë? Po si do të thotë? Shiko, rritja për çfarë është buxhet? Jo, i sot. Në çfarë buxheti ka sot? Në varësi të rritjes së të ardhurave, të miratuar nga fondi i Shqipërisë. Në varësi të ardhurave, të cilat krahasuar edhe me planin, edhe me vitin e kaluar, janë rritje. Ta hedh poshtë. Do ta hedh poshtë. Po, bonus dhe rritje. E di ka kaluar dhe një vendim qeveria, një sekund, një sekund. Po një sekund pas, se afusin kot. Dhe qeveria shqiptare kaloi një vendim. Kuadri makroekonomik 2026-2028, i cili përfshin 2025-2027, falë. Cili përfshin 2024. Nuk kam më sekund. Dhe fondi për indeksimin e pagave dhe pensioneve, është po i njëjti. Pra zonja thot, ne po diskutojmë, ne po diskutojmë thot, por buxhet s'ka, nisi është kjo. Unë kam dëshira, po financa nuk kam. A kupton? Unë do të kemi makinë mirë, po nuk kam para ta blej, a kupton? Kjo s'do bëj mua pronar makinë. A kupton? Kjo s'do bëj mua pronar shtëpia. Jo, ti marrë me radhë, me radhë. Shumë shkurt sepse nuk kam më sekonda. Shumë shkurt, ti marrë me radhë. E para në tabelën e kuadrit makroekonomik për pensionin minimal në vendet e Europës dhe Shqipërinë, po është pak abuzive. Pensioni ka lidhje me pagën minimale. Do të thotë që sot pensioni në Shqipëri është 39% e pagës minimale të Shqipërisë, sepse krahasosh 130 euro me 1224, sa të ka dalë ty atje, i prezantojmë kështë dhe vendin dhe realitetin ekonomik që në rrethon. Së dyti duhet të thënë që ajo që është quajtur reformë 2016-ën, kush ka qenë zoti Velia atëherë? 15. Vrau thelbin e sistemit, pay as you go, është në rojë në indeks në përvitëshën, pra, dhe ke shokën sa të dushti në... Pra, pas të shkëllë përshidhje. Praktikisht, dekurajoj kontributet. E kemi formule në pensionit, pra. Dekurajoj kontributet, dhe skema është pozitive që është përmirësuar, por përmirësimi nuk ka ardhë nga zgjerimi i kontribuzve, ka ardhë nga rritja e pagave për rjedhoj dhe kontributeve në sigurimit shoqërore dhe shëndetësore. Okej, të lutem pa pagës minimale, të lutem edhe për shkak e efektit të rritjes së sigurisë shoqërore, ishte nga efekti i rritjes së pagës tjetër, qeveria nuk respekton apo detyrimin e indeksit të përvitshëm si proces automatik. Për të dhënë mundësi pensionistëve të sigurojnë ato mjete jetese që sigurojnë një vit më parë. Ky është roli i indeksimit. Ndërkohë, bonusi është përdorim i pastër politik për qëllime elektorale. Në fund vit, po. Është i njohur dhe nuk ka burime, është ka pasiguri burimeve në tërësi, por nuk ka burime financiare për të bërë rritje. Ne mund të themi që parashikohet, mendohet, diskutohet, por në thelb nuk ka burime dhe nuk ka parashikime për to. Të lutem, nuk kam më sekonda me kreshnikun. Edhe gjë tjetër, dy element. Një, unë bëj thirrje ty që në Këshillin Bashkiak që hiq një dorë nga taksat që rëndojnë pozitën e pensionistëve, taksa arsimit për shembull, është një lloj Vetëm në këndvështrimin monetar financiar që farmer pensionistit, nuk shohim
kostat që i shtohen rrugës dhe statusi social-ekonomik i tij që përkeqësohet. E qartë. Kreshnik, të lutem, komenti shumë shkurt për pensionet, për rritjen. Unë mendoj që një nga dështimet më të mëdha në 30 vitet e fundit po? është sistemi i pensionet. Duhet për ata që nuk e din, referuar çmimit të dollarit në atë periudhë, domethënë vlerës së dollarit dhe pensioneve në periudhën e komunizmit. Po. Pensionet në kohën e Enver Hoxhës kanë qenë më të larta se në qeverisjen e demokratëve dhe socialistëve. Dhe fatkeqësisht reforma e cila nisi fillimisht 30 vite më parë i fundosi një herë për gjithmonë dhe sot kemi turbulenca dhe gropa të cilat është të pamundur të shtrojnë pa një reformë të re. E dyta, ajo që unë parashikoj pas 20-30 vjetës, pensionistët e të ardhmes do kalojnë një krizë të jashtëzakonshme për shkak të informalitetit që sot po kalohet në sektorin privat. E treta, është për të thënë po, që vetëm për mbledhja, po shumë shkurt e kam, po. Në 34 vite demokratët dhe socialistët nuk kanë ndërtuar një azil për pleqt në Shqipëri. Dhe ende sot janë azilet e kohës së Enver Hoxhës. E qartë. E katërta, po, që duhet thënë dhe çfarë është rëndësishme. Dhe mbyllim tutem se nuk ka më sekonda. Po, është e fundit. Po. Që ta kuptojmë shumë thjesht. Me rritje pensionesh, kur nuk do të zgjidhet minimumi jetik? Në të gjithë botën, pension ti merë aq sa derdh kontribut. Por, atje ku aplikohet sistemi social, nëse ty të takojnë 100 euro pension, apo 200 euro pension, por minimumi jetik është 500 euro, shteti të subvencionoj. Të subvencionoj, të kompenson për të garantuar që ti t'jetosh. Pra, nuk zgjidhet kjo duke të trafishuar pension. Në rregull. Kjo zgjidhet duke vendosur balancat e një sistemi social mes vlerës pensionit dhe mundësive të... 5 sekundat e fundit. E qartë, falinderit Kreshnik Spahiu, falinderit... 5 sekundat e fundit. Sa të thua është falinderit? Seriositeti i rritjes paga dhe pensionit të vitë, di qëri është? Që fondi identifikuar për rritjen e pagave dhe pensioneve vitit 2024 është pothuajse i njëjtë me fondin që marrin kontratat koncesionare PPP. Faleminderit Dorante Liti, faleminderit zoti Prenci. Absolutisht nuk është e vërtetë sepse vetëm 5% është me ligj, e di shumë mirë që nuk kalon 5% të ardhave dhe nuk e ka pas një herë të fond. Vetëm duhet ta kemi parasysh që është e bazuar në kontribute. Është bazuar në kontribute dhe nuk është e bazuar në vullnet politik. Ta na themosh politikën se nuk rrit pensionet është vetëm ta përdorësh. E qartë, faleminderit pranverë sile, faleminderit Jani Marka, faleminderit që na ndoqët të nderuar televizionistë, që jemi të martën në orën 18:30 minuta deri atëherë, natën e mirë.